Mateu, kapitulli 1. Libri genealogjisë së Jezu Krishtit, birit të Davidit, birit të Abrahamit. Abrahamit i lindi Isaku, Isakut i lindi Jakobi, Jakobit i lindi Juda dhe vëllezrit e tij. Judos i lindi nga Tamara, Faresi dhe Zara. Faresit i lindi Esromi, Esromit i lindi Arami. Aramit i lindi Aminadabi, Aminadabit i lindi Nasoni. Nasonit i lindi Salmoni, Salmonit i lindi Boozi nga Rahabi, Boozit i lindi Obedi nga Ruthi, Obedit i lindi Jeseu, Jeseu i lindi Davidi, Breti, Breti Davidi i lindi Salomoni nga ajo që kishte qenë bashkëshortja Urias, Salomonit i lindi Roboami, Roboamit i lindi Abia, Abias i lindi Asai, Asai i lindi Jozafati, Jozafati i lindi Jorami, Joramit i lindi Ozia, Ozias i lindi Joatami, Joatamit i lindi Akazi, Akazit i lindi Ezekia, Ezekias i lindi Manaseu, Manaseut i lindi Amoni, Amonit i lindi Josia, Josias i lindi Jekonia dhe vëllezrit e tij në kohën e internimit në Babiloni. Pas internimit në Babiloni, Jekonias i lindi Salatieli, Salatielit i lindi Zorobabeli, Zorobabelit i lindi Abiudi, Abiudit i lindi Eliakimi, Eliakimit i lindi Azori, Azorit i lindi Sadoku, Sadokut i lindi Akimi, Akimit i lindi Eliudi, Eliudit i lindi Eleazari, Eleazarit i lindi Matthani, Matthanit i lindi Jakobi, Jakobit i lindi Jozefi, bashkëshorti i Maris, dhe cila lindi Jezusi, që quhet Krisht. Kështu të gjithë brezat, nga Abrahami deri te Davidi, bën 14 breza, dhe nga Davidi drejt e internimi në Babiloni, 14 breza, dhe nga internimi në Babiloni drejt e Krishti, 14 breza. Por lindja Jezu Krishti ndodhi në këtë mënyrë. Maria, nëna e tij, ishte premtuar Jozefit, por para se të bashkoheshin, u gjet shtatzën për frymës së shenjtë. Por Jozefi, burri i saj, i cili ishte i drejtë dhe nuk donte ta poshtëronte botërisht, vendosi ta linte fshehtas. Por, ndërsa i mendonte këto gjëra, ja, i engjëlli i Zotit ju shfaq në ëndër dhe i tha: "Jozef, biri Davidit, mos ki frikë ta marrësh me vete Marinë, gruan tënde, sepse ç'është ngjizur në të është prej frymës së shenjtë. Dhe ajo do të lindë një djalë dhe do t'i vësh emrin Jezus, sepse ai do të shpëtojë popullin e tij nga mëkatet e tyre." E gjithë kjo ndodhi që të përmbushej ajo që u tha prej Zotit, me anë të profetit, duke thënë: "Ja, vigjëresha do të mbetet shtazën dhe do të lindë një djalë dhe do të i vënë emrin Emanuel, që përkthyer do të thotë Perëndia me ne." Dhe Jozefi, si u zgjua nga gjumi, veproi ashtu siç e kishte urdhëruar engjëlli i Zotit dhe mori pranvetes gruan e tij. Dhe nuk e njohu atë, derisa lindi djalin e saj të parëlindur dhe ia vuri emrin Jezus. Mateu, kapitulli 2. Edhe Jezusi, si lindi në Betlehem të Judes në ditët e mbretit Herod, ja, dietar nga lindja erdhë në Jeruzalem, duke thënë: "Ku është mbreti i Judenve që ka lindur, sepse pa myllin e tij në lindje dhe erdhëm të adhurojnë." Por mbreti Herod, kur dëgjoi këto fjalë, u shqetësua dhe mbar Jeruzalemin bashkë me të. Dhe pasi i mblodhi të gjithë kryepriftërinë dhe skribët e popullit, u kërkoi ku duhet të lindte te Krishti. Dhe ata i thanë: "Në Betlehem të Judes, sepse kështu është shkruar në përmjet profetit: Dhe ti, Betlehem, tokë Judes, nuk jas pak më e vogla ndër sundimtarët e Judes, sepse nga ti do të dalë një udhëheqës që do të kullot popullin tim, Izraelin." Atëherë Herodi i thirrri fshehurazit dietarët dhe i pyeti me ollësi rreth kohës së shfaqjes së yllit. Dhe i dërgoi në Betlehem dhe tha: "Shkoni dhe pyesni me kujdes për fëmijën, dhe kur ta gjeni, më njoftoni që të vi edhe unë ta adhuroj." Dhe ata, pasi e dëgjuan mbretin, u nisën. Dhe ja, ylli që kishin parë në lindje u shkonte përpara atyre, derisa erdhi dhe qëndroi përmbi vendin ku ndodhej fëmia. Por kur e pan yllin, u gëzuan me gëzim shumë të madh. Dhe pasi erdhën në shtëpi, pan fëmijën me Marien, nënën e tij, dhe ran përmbys dhe adhuruan. Pastaj hapën thesaret e tyre dhe i dhan dhurata: ar, livandë dhe mirë. Pasi u lajmërua në mënyrë hyjnore, në ëndër,
që do mos ktheheshin te Herodi, u kthyen në vendin e tyre nga një rrugë tjetër. Por pasi u kthyen ata, ja një engjëll i Zotit ju shfaq në ëndër Jozefit dhe i tha: "Ngrihu, merr fëmijën dhe nënën e tij dhe ik në Egjipt, dhe rri aty derisa të të lajmëroj, sepse Herodi do ta kërkojë fëmijën për ta vrarë." Jozefi pra, u ngrit, mori fëmijën e nënën e tij natën dhe iku në Egjipt. Dhe qëndroi atje derisa vdiq Herodi, që të përmbushej ajo që u tha prej Zotit me anë të profetit, duke thënë: "Prej Egjiptit thirrra birin tim." Atëherë Herodi, duke parë se dietarët e kishin dhënë në lojë, u zemërua fort dhe dërgoi e vrau të gjithë djemt që ishin në Betlehem dhe në të rrethinën e tij, nga 2 vjeç e poshtë, sipas kohës të cilën e kishte hetuar me kujdes nga dietarët. Atëherë u përmbush ajo që ishte thënë nga profeti Jeremia, që thotë: "Në Rama u dëgjua një klithme, vaj, qarje dhe gjëmë e madhe. Rakela vajton fëmijët e saj dhe nuk do të ngushëllohet, sepse nuk janë më." Pasi vdi që Herodi, ja një engjëll i Zotit i shfaqet në ëndër Jozefit në Egjipt dhe i thotë: "Ngrihu, merr fëmijën dhe nënën e tij dhe shko në vendin e Izraelit, sepse ata që kërkonin jetën e fëmijës kanë vdekur." Dhe ai u ngrit, mori fëmijën dhe nënën e tij dhe erdhi në vendin e Izraelit. Por kur dëgjoi se Arkelau mbretëronte në Jude, në vend të Herodit, ati të tij, pati frikë të shkoj atje. Dhe, mbasi u lajmërua në mënyrë hyjnore në ëndër, iku në krainën e Galilesë. Dhe, mbasi arriti atje, banoi në një qytet që quhej Nazaret, që të përmbushej ajo që ishte thënë nga profetët: "Ai do të quhet Nazarenas." Mateu, kapitulli 3. Por në ato ditë erdhi Gjon Pakzori, që predikonte në shtetin e Judes, dhe thoshte: "Pendohuni, sepse mbretëria e qiejve është afër." Sepse ky është ai për të cilin në fol nga Isaia, që thotë: "Zëri atij që bërtet në shtetir, përgatitni udhën e Zotit, drejtoni shtigjet e tij." Dhe Gjoni vet kishte rrobën e tij prej lesh deveje dhe një brez prej lëkure në mes. Ai u shej me karkaleca dhe mjalt të egër. Atëherë njerëzit e Jeruzalemit dhe gjithë Judea dhe gjithë krajina e Jordanit dolën tek ai dhe pagëzoheshin nga ai në Jordan, duke rrëfyer mëkatet e tyre. Por kur pasë shumë farisejnë dhe saducejnë po vinin të pagëzimi i ti, u tha atyre: "Pjellë në përkash, ku që do fteu të aratisen i zemërimit që po vjen, jemi pra frytet të denja të pendimit, dhe mos të shkoj mendja të thoni me vete, ne kemi Abrahamin për atë, sepse po ju them se Perëndia mund të nxjerr bitë Abrahamit edhe prej këtyre gurëve, dhe tashmë së pata është vënë rrënjën e drurve, çdo dru, pra, që nuk jep frytë të mirë, do të pritet dhe do të hidhet në zjarr. Unë po ju pagëzoj me ujë, për pendim, por ai që vjen pas meje është më i fortë se unë, të cilit nuk jam i denj as i mbaj sandalet. Ai do t'ju pagëzoj me frymën e shenjtë dhe me zjarr. Ai mban në dorën e tij tërplotën dhe do ta pastroj te lëmin e tij. Rurin e tij do ta mbledh në ambar, por bykun do ta djeg me zjarr të pashueshëm." Atëherë erdhi Jezusi nga Galilea në Jordan te Gjoni për t'u pagëzuar prej tij. Por Gjoni e kundërshtoi fort duke i thënë: "Unë kam nevojë të pagëzohem prej teje dhe ti po vjen tek unë?" Dhe Jezusi, duke u përgjigjur, i tha: "Lejo të bëhet për tani, sepse në këtë mënyrë përmbushim çdo drejtësi." Atëherë e lejoi. Dhe Jezusi, sapo pagëzua, doli nga uji. Dhe ja, qejtu hapën, dhe i pa frymën e Perëndisë zbresi një pollumb e të vi mbi të. Dhe ja një zë prej qiellit që tha: "Ky është biri im i dashur, në të cilin gjeta pëlqim." Mateu, kapitulli 4. Atëherë Jezusi u çua prej frymës në shtetir, që djalli ta tundonte. Dhe mbasi agjëroi 40 ditë e 40 net, në fund e mori uria. Atëherë tunduesi, pasi u afrua, i tha: "Në qovë se e biri i Perëndis, thuaj që këta gurë të bëhen bukë." Por ai, duke u përgjigjur, tha: "Është shkruar, njeriu nuk rron vetëm me bukë, por me çdo fjalë që del nga goja e Perëndis." Atëherë djalli e çoi në qytetin e shenjtë dhe vendosi në mal të tempullit dhe i tha: "Nëse je biri i Perëndis, hidhu poshtë, sepse është shkruar: Ai do t'u jap urdhër engjëve të tij për ty, edhe do të mbajnë mbi duart e tyre, që të mos ndeshësh me këmbën tënde ndonjë gur." Jezusi i tha: "Është shkruar gjithashtu: Mos e tundo Zotin,
Perëndin tënd. Djalli ecoi sërish mbi një mal shumë të lartë dhe i tregoi të gjitha mbretëritë e botës dhe lavdinë e tyre. Dhe i tha: "Të gjitha këto do të t'i jap, nëse ti bie përmbys dhe ma dhuron." Atëherë Jezusi i tha: "Shporru, Satan, sepse është shkruar: Adhuro Zotin, Perëndin tënd, dhe shërbej vetëm atij." Atëherë djalli e la. Dhe ja, u afruan engjëjt dhe i shërbenin. Jezusi, mbasi dëgjoj se gjonin e kishin burgosur, u të rojsh në Galile. Pasaj la Nazaretin dhe erdi të banoj në Kapernaum, qytet bregdetar, në kufit e Zabulonit dhe të Neftalit, që të përmbushej çishte thënë në përmjet profetit Isaia, kur tha: "Toka e Zabulonit dhe toka e Neftalit, mbi bregun e detit, krajina për të Jordanit, Galileja e paganve, populli që rrinte në errësir ka parë një dritë madhe, dhe për mbi ata që rrinin në krahin dhe në jenë e vdekjes, lindi drita." Që nga ajo kohë Jezusi filloi të predikoj dhe të thotë: "Pendohuni, sepse mbretëria e qiejve është afër." Duke ecur gjatë bregut të detit të Galilesë, Jezusi pa dy vëllezër, Simonin, të quajtur Pietër, dhe Andrea, vëllain e tij, të cilët po hidhin rrjetën në det, sepse ishin peshkatar. Dhe u tha atyre: "Ejani pas meje dhe do t'ju bëj peshkatar njerëzish." Dhe ata i lanë menjëherë rrjetat dhe e ndoqën. Dhe, duke vazhduar rrugën, pa dy vëllezër të tjerë, Jakobin, birin e Zebedeut, dhe Gjonin, vëllain e tij, në barkë bashkë me Zebedeun, atin e tyre, duke ndrequr rrjetat e tyre, dhe i thirrri. Dhe ata lanë menjëherë barkën dhe atin e tyre dhe i shkuan pas. Dhe Jezusi shkonte kudo në përgjithë Galilen, duke mësuar në sinagogat e tyre, duke predikuar ungjillin e mbretërisë dhe duke shëruar çdo sëmundje dhe çdo lëngat në popull. Dhe fama e tij u përhap në gjithë Sirin. Dhe sillnin tek ai të gjithë të sëmurët, që vuanin nga lëngata dhe dhimbje të ndryshme, dhe të demonizuar, dhe epileptik, dhe paralitik, dhe i shëroi. Dhe një mori e madhe njerëzish i ndoqi nga Galilea, Dekapoli, Jeruzalemi, Judea dhe nga përte Jordani. Mateu, kapitulli 5. Dhe ai, kur pa turmat, u ngjit në mal dhe, pasi ul, ju afruan dishepujt e ti. Atëra i hapi gojën e ti dhe i mësoj duke thënë: "Lumë skamën si në frymë, sepse tyre është mbretëria e qejve. Lumë ata që vajtojnë, sepse ata do të ngushëllohen. Lumë ata që janë zemërbut, sepse ata do t'a trashëgojnë tokën. Lumë ata që janë të uritur dhe të etur për drejtësi, sepse ata do të ngopen. Lumë ata që janë të mëshirshëm, sepse ata do të gjejnë mëshirë. Lumë ata që janë të pastër në zemër, sepse ata do t'a shohin Perëndin. Lumë ata që bën paqen, sepse ata do të quhen bitë Perëndisë. Lumë ata që janë përndjekur për shkak të drejtësisë, sepse tyre është mbretëria e qejve. Lumë ju kur do t'ju fyejnë dhe do t'ju përndjekin dhe, duke gënjur, do të thonë çdo lloj fjale të keqe kundër jush, për shkakun tim. Gëzoni dhe ngazëllehuni, sepse shpërblimi juaj është i madh në qej, sepse kështu i kanë përndjekur profetët që qenë para jush. Ju jeni kripa e dheut, por në qoftë se kripa bëhet e amësht, me se mund të rifitoj shijen, nuk vlen më për asgjë, veçse për t'u hedhur jashtë dhe për t'u shkelur nga njerëzit. Ju jeni drita e botës. Një qytet i ngritur si i përmbi mal nuk mund të fshihet. As nuk ndizet një qeri për ta vënë në babun, por mbi shandan dhe do të ndriçoj të gjithë atyre që janë në shtëpi. Ashtu le të shndrit drita juaj para njerëzve, që të shohin veprat tuaja të mira dhe ta lëvdojnë Atin tuaj që është në qej. Mos mendoni se erdha për të shfuqizuar ligjin ose profetët. Nuk erdha për të shfuqizuar, po për të përmbushur. Sepse me të vërtetë ju them, derisa qielli dhe toka të kalojnë, asnjë jot, asnjë pikë e ligjit nuk do të kaloj, para se të bëhet gjithçka. Kushdo, pra, që do të shkel një nga këto urdhërime më të vogla, dhe do të mësoj kështu njerëzve, do të quhet më i vogli në mbretërinë e qejve. Kurse kushdo që do t'i zbatoj dhe do t'u mësoj të tjerëve, ai do të quhet i madh në mbretërinë e qejve. Sepse po ju them, në qoftë se drejtësia juaj nuk është më e lartë nga ajo skribëve dhe farisejve, nuk do të hyni fare në mbretërinë e qejve. Ju keni dëgjuar se u qethon të moçmëve: "Mos vrit", dhe "Por ai që vret, do t'i nënshtrohet gjyqit." Por unë po ju them, kushdo që zemërohet pa shkak kundër vëllait të tij, do të jetë fajtor për në gjyq. Dhe kush i thot vëllait të vet "Raka",
dhe të jetë fajtor për në Sinedër. Dhe kush do t'i thot budala, do të jetë fajtor për në zjarrin e ferrit. Nëse pra, e paraqet dhuratën tënde te altari, dhe atje kujtohet se të vëlla ka diçka kundër teje, lër atje dhuratën tënde para altarit dhe shko pajtohu më parë me vëllan tënd. Dhe atëherë ja dhe paraqitë dhuratën tënde. Trego shpejt mirëdashje ndaj kundërshtarit tënd, sa je në një rrugë me të, që kundërshtari yt të mos të dorëzojë të gjykatësit dhe gjykatësit të të dorëzojë të rojtari dhe të futesh në burg. Me të vërtet po të them se nuk do të dalësh prej andej pa e paguar edhe qindarkën e fundit. Keni dëgjuar se të moçmëve u që thënë, mos shkel kurorën, por unë po ju them se kushdo që shikon një grua për ta dëshiruar, ka shkelur kurorën me të në zemrën e vetë. Në qofë se syri të djatë të qonë në mëkat, i që dhe i dhe larkteje, se të është më mirë për ty që të unë basësh një nga gjumëtyrët e tua, se sa të idhet në fermë gjithë trupi ytë. Dhe, në qofë se dora jote e djath të qonë në mëkat, preje dhe i dhe larkteje, sepse është më mirë që të unë bësh një nga gjymtyrët e tua, se sa të idhet në ferë gjithë trupi ytë. Që thënë gjithashtu, kush e përzë gruan e ti dhe ti ap letrën e ndarjes. Por unë po ju them, kush do që e përzë gruan e ti, me përjashtim të rastit të kurvëris, e bën atë të shkel kurorën. Dhe kush do që martohet me një grua të ndarë, shkel kurorën. Keni dëgjuar gjithashtu se të moçmëve u që thënë, mos bëj betim të rrenë, por kthej Zotit betimet e tua. Por unë po ju them, mos u betoni fare, as për qiellin, sepse shfroni Perëndis, as për dheun, sepse stoli këmbëve të ti, as për Jeruzalemin, sepse qyteti mbretit të madh. Mos u beto as për kokën tënde, sepse nuk mund të zbardhësh ose të nxish, qoftë edhe një fije floku. Por fjala juaj të jetë. Po, po, jo, jo, gjithçka më tepër vjen nga iligu. Ju keni dëgjuar se që thënë, sy për sy dhe dhëmb për dhëmb. Por unë po ju them, mos i rezisto të iligu. Madje, në qovë se dikush të qëllon mbi faqen e djathë, theja dhe tjetrën. Dhe në qovë se dikush do të të nxjerrë në gjyqë për të të marrë tunikën tënde, jep edhe mantelin. Dhe në qovë se dikush të detyron të ecësh një milje, ecë dy me të. Jepi ati që të kërkon dhe mos refuzo t'i japësh ati që të kërkon hua. Ju keni dëgjuar se që thonë, duaj e të afërmin tënd dhe urrej armikun tënd. Por unë po ju them, duaj një armish tuaj, bekojni ata që u mallkojnë, u bëni të mirë atyre që u urrejnë dhe lutuni për ata që u keqtrajtojnë dhe ju përndjekin. Që të bëni bita atit tuaj, që është në qej, sepse ai bën të lind diellin e tij mbi të këqit dhe mbi të mirët, dhe bën të bjeshtin mbi të drejtët dhe të padrejtët. Sepse, po të doni vetëm ata që ju duan, çfarë shpërblimi do të keni? A nuk bën kështu edhe ta grambledhësit? Dhe nëse përshëndetni vetëm vëllezit tuaj, çfarë bëni të veçantë? A nuk bën kështu edhe ta grambledhësit? Jini pra të përsosur, ashtu siç është i përsosur ati juaj që është në qej. Mateu, kapitulli 6. Ruhuni se mos e jepni lëmoshën tuaj para njerëzve, që të dukeni para tyre, për ndryshe nuk do të shpërbleni te kati juaj që është në qej. Kur të japësh lëmosh, pra, mos i bjerë trumbetës para teje, ashtu si që bën hipokritët në sinagoga dhe në rrugica, për të qenë të nderuar nga njerëzit. Me të vërtet ju them, se tashmë kanë marrë shpërblimin e tyre. Por ti kur jep lëmosh, e majta jote të mos di që bën e djatha jote, që lëmosha jote të jepet në fshetësi. Dhe aty yt, që shikon në fshetësi, do të ta shpërblej haptas. Dhe kur lutesh, mos u bëj si hipokritët, sepse atyre u pëlqen të luten në këmbë në sinagoga dhe në sheshet e rrugëve, që njerëzit i shohin. Me të vërtet ju them, se tashmë kanë marrë shpërblimin e tyre. Por ti, kur lutesh, futu në dhomzën tënde, mbyllë derën dhe lutju atit tënd në fshetësi. Dhe aty yt, që shikon në fshetësi, do të ta shpërblej haptas. Por kur luteni, mos përdorni përsëritje të kota si paganët, sepse ata mendojnë se do të dëgjohen, sepse kanë përdorur shumë fjalë. Mos u bëni pra si ata, sepse ati juaj e di që nevoja keni, para se ju t'i kërkoni. Ju pra, lutuni kështu. Ati unë qej në qej, u shenë të roft e emri yt. Ardhë të mbretëria jote. U bëftë të vullneti yt në tokë si në qjell. Bukën ton të përdiqme na i e pësot, dhe na i falë fajet tona, si që a falim edhe ne fajtorve tanë.
dhe mos lejo të biem në tundim, por na shpëton nga i ligu, sepse jote është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia për jetë. Amen. Sepse në qovë se ju u afali njëzve gabimet e tyre, ati ju e qëllor do t'ju afali dhe juve. Por në qovë se ju nuk u afali njëzve gabimet e tyre, asa ati ju nuk do t'ju afali juve gabimet tuaja. Dhe kur ta agjeroni, nësë vlerosin si hipokritët, sepse ata shfytyrohen për t'u treguar njëzve se agjerojnë. Me të vërtet ju them se tashmë kanë marrë shpërblimin e tyre. Kurse ti, kur ta agjerosh, pajose kokën tënde dhe laje fytyrën tënde, që të mos u dukesh njerëzve që ti agjeron, por ati tëndër në fshehtësi, dhe ati yt që shikon në fshehtësi, do të ta shpërblej haptas. Mos mbidhin për vete thesare mbi dhe, ku i brejnë tenja dhe ndryshku dhe ku vjedhës i shpërthejnë dhe vjedhin, për kundrazi, mbidhin për vete thesare në qiell, ku as tenja as ndryshku nuk prishin dhe ku vjedhës i nuk shpërthejnë dhe nuk vjedhin. Sepse ku është thesari juaj, atje do të jetë edhe zemra juaj. Drita e trupit është syri. Në qoftë se syri yt është i pastër, gjithë trupi yt do të jetë dritë. Por në qoftë se syri yt është i ligë, gjithë trupi yt do të jetë i errët. Në qoftë se drita, pra, që është në ty është errësirë, sa e madhe do të jetë errësira. Askush nuk mund të shërbej dy zotërinjve, sepse ose do të urrejë njërin dhe do ta dojë tjetrin. Ose do të ngjitet njërit dhe do ta përçmojë tjetrin. Nuk mund të shërbeni Perëndis dhe Mamonit. Prandaj po ju them, mos u shqetësoni për jetën tuaj, për atë që do të hani dhe do të pini, as për trupin tuaj, për atë që do të vishni. A nuk është valli jeta më shumë se ushqimi dhe trupi se veshja? Vini re zogjtë e qiellit, nuk mbjellin, nuk korrin dhe nuk mbledhin në hambare, dhe ati juaj qiellori ushqen. A nuk vleni ju shumë më tepër se sa ata? Dhe cili nga ju, me gjithë shqetësimin e tij, mund të shtojë shtatit të tij qoftë një kubit? Se shqetësoni për veshjen tuaj, vini re si rriten zambakët e fushës, nuk lodhen dhe nuk tjerrin. Dhe po ju them se as Salomoni, me gjithë lavdinë e tij, nuk ishte veshur si një nga ata. Por nëse Perëndia e vesh kështu barin e fushës, që sot është dhe nesër hidhen në furrë, a nuk do t'ju vesh shumë më tepër ju, njerëz besim pak? Mos u shqetësoni, pra, duke thënë, çfarë do të ham ose çfarë do të pim, ose me çfarë do të vishemi? Sepse paganët kërkojnë të gjitha këto. Ati juaj qiellor, pra, e di mirë se ju keni nevojë për këto të gjitha. Por para se gjithash, kërkoni mbretërinë e Perëndis dhe drejtësinë e tij, dhe të gjitha këto do t'ju shtohen. Mos u shqetësoni pra për të nesërmen, sepse nesërmja do të shqetësohet vetë për vete, se cilës ditë i mjafton e keqja e vetë. Mateu, kapitulli 7. Mos gjykoni që të mos gjykoheni, sepse me atë gjykim me të cilin gjykoni, do të gjykoheni. Dhe me atë mas me të cilin matni, do t'ju matet edhe juve. Por përse shikon lëmishte në syrin e vëllait tënd dhe nuk vëre trari në syrin tënd? Ose, si thua vëllait tënd, më lër të të nxjerrë lëmishte nga syri yt, dhe ja, trari është në syrin tënd? Hipokrit, i që më par trari nga syri yt dhe pasaj do të shikosh qartë të nxjerrësh lëmishte nga syri vëllait tënd. Mos u jepni qenve gjërat e shenjta dhe mos i hidhni margaritarët tuaj para derrave, që të mos i shkelin me këmbët e tyre dhe të kthejnë dhe t'ju shyejnë. Lypni dhe do t'ju jepet. Kërkoni dhe do të gjeni. Trokitni dhe do t'ju hapet. Sepse kushdo që lyp, merr. Dhe ai që kërkon, gjen. Dhe ati që troket, do t'i hapet. Ose cili është ai njeri ndër ju që, po t'i lypi biri buk, do t'i jap një gur? Dhe po t'u lyp një peshk, t'i jap një gjarpër? Nëse pra, ju, që jeni të ligj, dini t'i jepni dhuratat të mira bive tuaj, aq më tej për atë juaj, që është në qej, do t'ju jap gjëra të mira atyre që ja lypin ati. Gjithçka pra, që ju doni t'ju bën njerëzit, kështu a bëni edhe ju atyre, sepse ky është ligji dhe profetët. Hyni përmes derës së ngushtë, sepse e gjerë është dera dhe hapur është udha që të çon në humbje, dhe shumë janë ata që hyjnë për të. Sepse ngushtë është dera dhe shtrënguar është udha që çon në jetë, dhe pak janë ata që e gjejnë. Por ruhuni nga profetët e rrem, të cilët vinte ju me të veshur delesh, por për brenda janë uqër grabitqar. Do t'i njini nga frytët e tyre, a vilet valërush nga ferrat ose fishin nga murrizat? Kështu çdo pemë e mirë jep fruta të mira, por pemë e kalbur jep fruta të këqija. Një pemë e mirë nuk mund të jap fruta të këqija,
asim pem e kalbur të ja fruta të mira, çdo pem që nuk e fryt të mirë pritet të hitet në zjarr. Prandaj do të i njihni ata nga frytet e tyre. Jo kushdo që më thot, Zot, Zot, do të hyjë në mbretërinë e qiejve. Por ai që bën vullnetin e Atit tim, që është në qiej, shumë do të më thonë atë ditë, Zot, Zot, a nuk profetizuam në emrin tënd dhe dëbuam demonët në emrin tënd dhe kemi bërë shumë vepra të fuqishme në emrin tënd? Dhe atëherë do t'ju rrëfej atyre. Si ju kam njohur kurrë, largohuni nga unë, ju që keni bërë pa udhësi. Kushdo pra që i dëgjon këtë fjalë të mia dhe i bën, do ta krahasoj me një njeri të mençur që ka ndërtuar shtëpinë e tij mbi shkënd. Dhe ra shiu dhe erdhën lumenjt, dhe fryn erërat dhe përplasën mbi atë shtëpi. Dhe nuk ra, sepse ishte themeluar mbi shkënd. Dhe kushdo që i dëgjon këtë fjalë të mia dhe nuk i bën, do të krahasohet me një njeri budalla që ka ndërtuar shtëpinë e tij mbi rër. Dhe ra shiu dhe erdhën lumenjt dhe fryn erërat dhe përplasën mbi atë shtëpi. Dhe ajo ra dhe rënja e saj që e madhe. Dhe ndodhi që, kur Jezusi mbaroi këto fjalë, turmat mbetën të habitura nga doktrina e tij, sepse ai i mësonte si një që ka autoritet dhe jo si skribët. Mateu, kapitulli 8. Tani kur ai zbriti nga mali, turmat të mëdha e ndiqnin. Dhe ja, një lebroz erdhi dhe adhuroi, duke thënë: O Zot, po të duash, mund të më pastrosh. Dhe Jezusi e shtriu dorën, e preku dhe i tha: Dua, qofsh i pastruar. Dhe me njerë lebra e tiju pastrua. Atëherë Jezusi i tha: Rusia tregon kujt, por shko, paraqitu te prifti dhe shpjer dhuratën që ka urdhëruar Mojsiu, si dëshmi për ta. Kur Jezusi hyri në Kapernaum, i erdhi pra një kryeqindës duke i lutur dhe duke thënë: O Zot, shërbëtori im mërri shtrirë në shtëpi, i paralizuar dhe po vuan shumë. Dhe Jezusi i tha: Unë do të vi dhe do të shëroj. Dhe kryeqindësi, duke përgjigjur, i tha: Zot, unë nuk jam i denjë që të hysh në çatin time, por thuaj vetëm një fjalë dhe shërbëtori im do të shërohet. Sepse dhe unë jam një njeri në urdhrin e të tjerëve dhe i kam ushtarë në vete. Dhe i them dikujt: Shko, dhe ai shkon. Dhe i them një tjetri: Eja, dhe ai vjen. Dhe i them shërbëtorit tim: Bëje këtë, dhe ai e bën. Dhe Jezusi, kur i dëgjoj këto, u mrekullua dhe u tha atyre që e ndiqnin: Në të vërtet po ju them se as në Izrael nuk gjeta një besim aq të madh. Po ju them se shumë do të vinë nga lindja dhe nga perëndimi dhe do të ulen në tryezë me Abrahamin, me Isakun dhe me Jakobin në mbretërinë e qiejve. Por bitë mbretërisë do të flagën në errësirat e jashtme. Atje do të jetë qara dhe kërcëllim dhëmbësh. Dhe Jezusi i tha kryeqindësit: Shko dhe të bëft ashtu si besove. Dhe shërbëtori i tij u shërua që në atë çast. Dhe Jezusi erdhi në shtëpinë e Pietrit dhe pa që vjerra e tij ishte shtrirë me efe. Dhe ja preku dorën dhe efet e lan. Dhe ajo u ngri dhe u shërbeu atyre. Dhe kur u ngrys, i sollën shumë të demonizuar. Dhe me fjalën i dëboj frymëra dhe i shëroi të gjithë të sëmurët, që të përmbushej e thëna përmes profetit Isaia kur tha: Ai mori lëngata tona dhe i mbari sëmundjet tona. Por Jezusi, duke parë rreth tij turma të mëdha, urdhëroi që të kalonin në bregun tjetër. Atëherë një skrib u afrua dhe i tha: Mësues, do të të ndjek kudo që të shkosh. Dhe Jezusi i tha: Del pra të anstroka dhe zosht e qelit qerdhe, por biri njeriu nuk ka as ku të mbështet kokën. Pastaj një tjetër nga dishepujt e tij i tha: O Zot, më jep më parë leje të shkoj të varros atin tim. Por Jezusi i tha: Më ndiq, dhe lëri të vdekurit të varrosin të vdekurit e vet. Dhe mbasi ai hipi në bark, dishepujt e tij e ndiqnin. Dhe ja, që u ngrit në det një struja që madhe, sa valët po mbulonin barkën, por ai flinte. Dhe dishepujt e tij u afruan dhe e zjuan duke thënë: O Zot, më shpëto, po humbasim. Dhe ai u tha atyre: Pse keni frikë, o njerëz besim pak? Dhe pasi u ngrit, qertoi errat dhe detin. Do bë bunace madhe. Atëherë njerëzit u mrekulluan dhe thoshin: Kush është ky, të cilit po i binden deti dhe errat? Dhe kur ai arriti në bregun tjetër, në krainën e Gergesenasëve, i dolën para dy të demonizuar, që kishin dalë nga varret, aq të tërbuar sa që askush nuk mund të kalonte në atë udhë. Dhe ja, filluan të bërtasin duke thënë: Çka midis nesh dhe teje, Jezus,
biri Perëndis, a ke ardhur këtu të na mundosh para kohe? Por jo larg tyre, ishte një tufë e madhe derrash që pokulloste. Dhe demonët ju lutën duke i thënë: "Në qoftë se na dëbon, na lejo të shkojmë në tufën e derrave." Dhe u tha atyre: "Shkoni." Kështu ata, pasi dolën, hynë në tufën e derrave. Dhe ja, gjithë tufa e derrave u hodh nga gremina në det dhe u mbyll me ujë. Dhe ata që i kullotnin, morën aratin dhe, kur shkuan në qytet, treguan gjithçka, edhe atë të demonizuarve. Dhe ja, gjithë qyteti doli para Jezusit, dhe kur e pan, i lutën që të largojnë nga krajina e tyre. Mateu, kapitulli 9. Dhe, pasi ipi në bark, kaloi në bregun tjetër dhe erdi në qytetin e vet. Dhe ja, i solli një paralitik të shtrirë në vijë. Dhe Jezusi, kur pa besimin e tyre, i tha paralitikut: "Merr zemër, o birë, mëkatet e tua të janë falur." Dhe ja disa skrip than me vete: "Ky po blasfemon." Dhe Jezusi, duke njohur mendimet e tyre, tha: "Se mendoni gjëra të mbrapshta në zemrat tuaja? Sepse, ç'është më e lehtë, të thuash: mëkatet e tua të janë falur, apo të thuash: ngriu dhe ec?" Por, që ta dini se biri i njeriut ka pushtet në tokë të falë mëkatet. "Ngrihu," i tha paralitikut, "merr vigun tënd dhe shko në shtëpinë tënde." Dhe ai u ngrit dhe shkoi në shtëpinë e vet. Por turmat, kur e pan këtë, u çuditën dhe lëvdonin Perëndin, që u kishte dhënë pushtet të tillë njerëzve. Dhe Jezusi, duke shkuar tutje, pa një burr të ulur në dogan, të quajtur Mate, dhe i tha: "Ndiqme." Dhe ai u çua dhe e ndoqi. Dhe ndodhi që, kur Jezusi po rrinte në tryezë në shtëpi, ja erdhën shumë tagra mbledhës dhe mëkatar, dhe ulën në tryezë bashkë me Jezusin dhe me dishepujt e tij. Dhe farisejt, kur e pan këtë, u than dishepujve të tij: "Pse mësuesi juaj ha me tagra mbledhësit dhe me mëkatarët?" Por Jezusi, mbasi dëgjoi, u tha atyre: "Nuk janë të shëndoshët ata që kanë nevojë për mjekun, por të sëmurët. Por shkoni dhe mësoni çdo të thotë: unë dua mëshirë dhe jo flijime, sepse nuk erdha për të thirrur të drejtët, por mëkatarët në pendim." Atëherë i erdhën dishepujt e Gjonit dhe i than: "Pse ne dhe farisejt agjërojmë shpesh, ndërsa dishepujt e tu nuk agjërojnë?" Dhe Jezusi u tha atyre: "A mund të mbajnë zi dasmorët, ndërsa dhëndri është midis tyre? Por do të vinë ditë kur do të iqet dhëndri nga ata dhe atëherë do të agjërojnë. Por askush nuk bën një copë prej stofit të ri mbi një rrobë të vjetër, sepse kështu arna bie dhe grisja bëhet më keq. Dhe as nuk shtjet vera e re në kacek të vjetër. Përndryshe kacekët shpohen dhe vera derdhet dhe kacekët humbin. Por shtjet vera e re në kacek të ri, kështu ruhen të dy." Ndërsa ju thoshte këto, i erdhi një nga krerët, ra përmbys para ti dhe i tha: "Sa po më vdiqi me bi, por reja, vëre dorën tënde mbi të dhe ajo do të jetoj." Dhe Jezusi u ngrit dhe ndoqi bashkë me dishepujt e tij. Dhe ja një grua, e cila vuante prej 12 vjetësh nga një rrjedhje gjaku, ju afrua nga mbrapa dhe i preku palën e rrobës së tij, sepse thoshte me vete: "Po të prek vetëm rrobën e tij, do të shërohem." Por Jezusi u kthye, e pa dhe tha: "Merr zemër, o bi, besimi yt të shpëtoi." Dhe që në atë orë gruaja u shpëtua. Kur Jezusi erdhi në shtëpinë e kryetarit të sinagogës dhe pa fylltarë dhe turmën që zhurmonte, u tha atyre: "Largohuni, sepse vajza nuk ka vdekur, por fle." Dhe ata e përqeshnin. Por, kur turmën e nxorën jashtë, a i hyri, e zuri për dorë vajzën dhe ajo ngrit. Dhe fama e kësaj u prap në mbar atë vend. Dhe ndërsa Jezusi po largohej prej andej, dy të verbër ndishin duke bërtitur dhe duke thënë: "Ki mëshirë për ne, biri Davidit." Kur erdhi në shtëpi, të verbrit ju afruan dhe Jezusi u tha atyre: "A besoni se unë mund ta bëj këtë gjë?" Ata i thanë: "Po, o Zot." Atëherë u apreku syt, duke thënë: "U bëftë sipas besimit tuaj." Dhe atyre ju hapën syt, dhe Jezusi urdhëroi rreptësisht duke thënë: "Ruhuni se mos e merr vesh njeri." Por ata, sa po dolën, e prapën famën e tij në mbar atë vend. Dhe, kur ata po dinin, ja, i paraqitë një burr me mec dhe të demonizuar. Dhe, pasi e dëboj demonin, me mec i foli dhe turma të çuditën dhe thanë: "Nuk është parë kur një gjë e tillë në Izrael." Por farisejt thoshin:
A i dërbon demonot në anë të kreut të demonve. Dhe Jezusi kalonte në për të gjitha qytetet dhe fshatrat, duke mësuar në sinagogat e tyre dhe duke predikuar ungjillin e mbretërisë dhe duke shëruar çdo sëmundje, çdo lëngat në popull. Por duke parë turmat, pati dhe mëshuri për ta, sepse ishin të lodhur dhe të shpërndar si delet që nuk kanë bari. Atëherë u tha dishepujve të vet: "E korra është me të vërtetë e madhe, por punëtorët janë pak. Lutuni pra Zotit të të korrave që të dërgoj punëtorë në të korrat e tij." Mateu, kapitulli 10. Dhe Jezusi i thirrri të 12 dishepujt e tij pranë vetes, u dha pushtetin të bëjnë frymërat e ndyra dhe të shërojnë çdo sëmundje, çdo lëngat. Dhe emrat e 12 apostujve janë këta: i pari Simoni, i quajtur Pietër dhe Andrea, vëllai i tij; Jakobi Zebedeu dhe Gjoni, vëllai i tij; Filipi dhe Bartolomeu; Thomaj dhe Mateu ta grambledhësi; Jakobi Alfeu dhe Lebeu, i mbi quajtur Tade; Simon Kananeasi dhe Judi Iskarioti, a i që edhe trathoj. Këta janë të 12 që Jezusi dërgojnë basi urdëroj duke thënë: "Mos shkoni ndër pagan dhe mos hyni në asnjë qytet të samaritanëve, por shkoni më tepër te delet e humbura të shtëpisë e Izraelit. Shkoni dhe predikoni duke thënë: Mbretëria e qeve u afrua. Shëroni të sëmurët, pastroni lebrozët, gjallni të vdekurit, dëboni demonët, falas morët, falas jepni. Mos grumbulloni arë, as argjend, as bakër në qesën tuaj, as trasta për udh, as dypal tunika, as sandale, as shkop, sepse puntori është i denjë për ushqimin e vet. Po në çfarëdo qytet ose fshat që të hyni, pyetni kush është i denjë në të dhe atij qëndroni derisa të niseni. Dhe kur të hyni në shtëpi, përshëndeteni. Dhe nëse ajo shtëpi është e denjë, le të vi paqja juaj mbi të. Por nëse nuk është e denjë, paqja juaj le të kthehet te ju. Dhe nëse dikush një kupret dhe nuk i dëgjon fjalët tuaja, duke dalë nga ajo shtëpi ose nga ai qytet, shkundi plurin e këmbëve tuaja. Në të vërtetë po ju them se ditën e gjyqit, për vendin e Sodomës dhe të Gomorës, do të jetë më e lehtë se për atë qytet. Ja, un po ju dërgoj si dele në mes të ujqërve. Jini pra të mençur si gjarprind dhe të pasër si pëllumbat. Por runi nga njerëzit, sepse do t'ju dorëzojnë sinedrave dhe do t'ju fshikullojnë në sinagogat e tyre. Dhe do t'ju çojnë përpara qeveritarve dhe përpara mbretërve për shkakun tim, si dëshmi për ta dhe paganët. Por kur t'ju dorëzojnë në duart e tyre, mos u shqetësoni si ose çfarë do të flisni, sepse në ato orë do t'ju jepet çfarë duhet të thoni. Sepse nuk jeni ju ata që flasin, por fryma e Atit tuaj që flet në ju. Por vëllai do t'ju dorëzojë vëlla në vdekje dhe ati të birin. Dhe bijt do të çojnë kundër prindërve dhe do t'i vrasin. Dhe të gjithë do t'i urrejnë për shkak të emrit tim. Por kush do të duroj deri në fund, ai do të shpëtohet. Por kur do t'ju përndjeki në një qytet, ikni në një tjetër, sepse në të vërtetë ju them se nuk do të përfundoni së përshkuari qytetet e Izraelit, derisa të vi biri njeriu. Dishepulli nuk është mbi mësuesin, as shërbëtori mbi të Zotin. I mjafton dishepullit të bëhet si mësuesi i tij dhe shërbëtori si i Zotit. Nëse zotrinë e shtëpisë quajtën Belzebub, aq më tepër do t'i quajnë ashtu ata të shtëpisë së tij. Mos ja keni frikën pra, sepse nuk ka gjë të mbuluar që të mos zbulohet dhe asgjë të fshehur që nuk do të njihet. Atë që ju them në errësirë, e thoni në dritë. Dhe atë që dëgjoni të thonë në vesh, predikojeni mbi çatit. Dhe mos keni frikë nga ata që vrasin trupin, por nuk mund të vrasin shpirtin. Por keni frikë më tepër nga ai që mund t'ju ahumbë dhe shpirtin edhe trupin në ferr. A nuk shiten vallë dy arabela për një asper? Dhe megjithatë, asnjë prej tyre nuk bie për tokë pa dashje në atit tuaj. Por te ju edhe të gjitha fijet e flokëve të kokës janë të numëruara. Mos keni frikë, pra. Ju vlenni më tepër se shumë arabela. Prandaj kushdo që do të më rrëfej përpara njerëzve, edhe unë do ta rrëfej përpara atit tim në qej. Por kushdo që do të më mohoj përpara njerëzve, edhe unë do ta mohoj përpara atit tim, që është në qej. Mos mendoni se erdha të sjell paqen mbi tokë. Nuk erdha të sjell paqen, por shpatën. Sepse erdha ta ndaj njeriu nga ati i tij, dhe bie nga nëna e saj, dhe nuse nga vjerra e saj. Dhe armiqtë e njeriu do të jenë ata të shtëpisë së tij. Ai që do të atin ose nënën më shumë se mua, nuk është i denjë për mua. Dhe ai që do birin ose bien më shumë se mua, nuk është i denjë për mua. Dhe ai që nuk e merr kryshin e vet dhe nuk vjen pas meje, nuk është i denjë për mua.
kush do të gjej jetën e vet, do ta humbas. Por kush do të humbas jetën e vet për shkakun tim, do ta gjej përsëri. Ai që ju pranon, më pranon mua. Dhe ai që më pranon mua, pranon atë që më ka dërguar. Ai që pranon një profet në emër të një profeti, do të marrë shpërblimin e një profeti. Dhe ai që pranon të drejtën në emër të të drejtit, do të marrë shpërblimin e një të drejti. Dhe kushdo që jep për të pirë qoftë edhe vetëm një gotë ujë të ftohtë ndonjëri prej këtyre të vegjëlve, në emër të një dishepulli, në të vërtetë ju them se nuk do të humbas pak shpërblimin e tij. Mateu, kapitulli 11. Dhe ndodhi që kur Jezusi përfundoi dhënien e porosive të tij 12 dishepujve të vet, u largua nga i vend për të dhënë mësim dhe për të predikuar në qytetet e tyre. Por Gjoni, që kishte dëgjuar në burg të flitej për veprat e Krishtit, dërgoi dy nga dishepujt e vet për t'i thënë: "A je ti ai që duhet të vi, apo të presim një tjetër?" Dhe Jezusi, duke përgjigjur, u tha atyre: "Shkoni dhe i tregoni Gjonit ato që dëgjoni dhe shikoni. Të verbrit po shohin dhe të çalët po ecin. Lebrozët janë pastruar dhe të shurdhrit po dëgjojnë. Të vdekurit po ngjallen dhe ungjilli po shpallet të varfërve. Dhe luma ai që nuk do të skandalizohet nga unë." Dhe kur ata po largoheshin, Jezusi nisi t'u thotë turmave për Gjonin: "Çfarë keni dalë të shikoni në shetë të tirë? Kallamin që e tund dera? Po, çfarë keni dalë të shikoni? Njëri të veshur me rroba të buta? Ja, ata që veshin rroba të buta janë në pallatet e mbretërve. Ose çdo lë të shikoni, një profet? Po, po ju them, ai është më shumë se një profet, sepse ky është ai për të cilin është shkruar: Ja, unë po dërgoj lajmëtarin tim para fytyrës sate. Ai do ta bëj gati rrugën tënde para teje. Në të vërtetë po ju them, ndër ata që janë lindur prej grave, nuk ka dalë kurrë një më i madh se Gjon Pagëzori. Por më i vogli në mbretërinë e qiejve është më i madh se ai. Dhe qysh nga ditët e Gjon Pagëzorit e deri tash, mbretëria e qiejve po pëson dhunë, dhe të dhunshmit e rrëmbejnë. Sepse të gjithë profetët dhe ligji kanë profetizuar deri te Gjoni. Dhe në datë që ta pranoni, ai është Elia që duhet të vijë. Kush ka vesh për të dëgjuar, le të dëgjoj. Por me këtë ta krahasoj këtë brez, u ngjan fëmijëve që rrin ulur në sheshe dhe u thërrasin shokëve të tyre, duke thënë: "I kemi rënë fyellit për ju dhe nuk kërcyhet. Vajtuan për ju dhe nuk u brengosët." Sepse erdhi Gjoni që as hante, as pinte dhe thonë: "Ka një demon." Erdhi biri i njeriut, që ha dhe pi dhe thonë: "Ja një grykës dhe një pianec, migët a grambletësve dhe i mëkatarve." Dhe urtësia është drejtësuar nga bite vetë. Atëherë nisi të qortoj ato qytete, ku ishte kryer pjesa më e madhe veprave të fuqishme të ti, sepse nuk ishin penduar duke thënë: "Mirë ti Korazin, mirë ti Betsaida," sepse nëse në Tiro dhe në Sidon do të ishin kryer veprat e fuqishme që u bën ndër ju, prej kosh do të ishin penduar me thes dhe hi. Por po ju them se ditën e gjyshit, për Tirën dhe Sidonin do të jetë më e lehtë se për ju. Dhe ti, o Kapernaum, që ngritet deri në qiell, do të fundosësh deri në ferr. Sepse nëse do të ishin kryer në Sodom veprat e fuqishme që janë kryer në ty, ajo do të qëndronte deri më sot. Por po ju them se ditën e gjyshit për vendin e Sodomës do të jetë më e lehtë se për ty. Në atë kohë Jezusi nisi të thotë: "Të lavdëroj ty o Atë, Zoti i qiellit dhe i dhëut, sepse u afshejo këto gjëra të urtit dhe të mençurit, dhe u zbulove fëmijëve të vegjël. Po, o Atë, sepse kështu që e pranueshme para teje. Çdo gjë më dha në dorë nga Ati im, dhe asnjëri nuk e njeh Birin përveç Atit. Dhe asnjëri nuk e njeh Atin përveç Birit dhe Atit të cilit Biri don t'ja zbuloj. E jani tek Unë, o të gjithë të munduar dhe të rënduar, dhe Unë do t'ju çlodh. Merrni mbi vete zgjedhën time dhe mësoni nga Unë, sepse jam zemërbut dhe i përulur nga zemra. Dhe do të gjeni çlodhje për shpirtrat tuaj, sepse zgjedha ime është e butë dhe barra ime është e lehtë." Mateu, kapitulli 12. Në të kohë Jezusi po ecte një ditë shabati në përtëmbjellat, dhe dishepujt e vet, të uritur, filluan të këpusin kallindë dhe t'i hanë. Por farisejt, kur pan këtë, i thanë: "Ja, dishepujt e tu po bëjnë atë që nuk është e lejueshme të bëhet në shabat." Por ai u tha atyre: "A nuk keni lexuar çfarë bëri Davidi kur pati uri, ai dhe ata që qenë me të? Si hyri në shtëpinë e Perëndisë dhe hëngri bukët e paraqitjes, të cilat nuk lejoi t'i hante as ai e as ata që ishin me të,
për vetëm priftërinjt? Apo nuk keni lexuar në ligj që në tempull, në shabat, priftërinjt e shkelin shabatin dhe megjithatë janë të pafaj? Dhe po ju them se këtu është një më i madh se tempulli. Dhe, po të dini se çfarë do të thotë, unë dua mëshirë dhe jo flijime, nuk do të kishit dënuar të pafajshmit, sepse biri njeriu është Zot, edhe i shabatit. Dhe, mbasi u largua që andej, erdhi në sinagogën e tyre. Dhe ja, ishte një burr të cilit i qethar dora. Ata e pyetën Jezusin që ta padisnin, a është e lejueshme që dikush të shërojë në shabat? Dhe ju tha atyre, cili është ai njeri midis jush që ka një dele të vetme, dhe nëse kjo bie në një grop në shabat, nuk do ta kapet ta ngrej? E pra, sa më i vlefshëm është njeriu se delja. Prandaj është e lejueshme të bësh mirë në shabat. Atëherë tha njeriu, shtrije dorën tënde. Dhe shtriu dhe u bë shëndosh si tjetra. Por farisejt, mbasi dolën jashtë, bën këshill kundër tij si ta vrasin. Por kur Jezusi e mori vesh, u largua prej ande dhe turma të mëdha ndiqnin dhe i shëroi të gjithë. Dhe urdhëroi ata rrethësisht të mos e dëftej, që të përmbushej çish të thënë nëpërmjet profetit Isaia që thotë: "Ja shërbëtori im, që e zgjodha, i dashuri im, që e pëlqen shpirti im, do ta vë frymën time mbi të dhe ai do të shpallë gjyqin kombeve. Nuk do të zihet dhe as nuk do të bërtas, dhe as nuk do ta dëgjoj dikush zërin e tij nëpër rrugë. Kallamin e përkulur nuk do ta thyej dhe kandilin që bën ty nuk do ta shuaj, derisa të çojë gjyqin e fitore. Dhe kombet do të shpresojnë në emrin e tij." Atëherë sollën një të demonizuar, të verbër dhe me mec, dhe shëroi, kështu që i verbi e me meci fliste dhe shikonte. Dhe mbar turmat abiteshin dhe thoshin: "A mos është ky i biri Davidit?" Por farisejt, kur e dëgjuan, thanë: "Ky nuk i dëbon demonët veç me anë të Belzebubit, kreu të demonëve." Dhe Jezusi, duke njohur mendimet e tyre, u tha: "Çdo mbretëri që përçahet në vetvete, shkretohet, dhe çdo qytet ose shtëpi që përçahet në vetvete, nuk qëndron. Atëherë, nëse Satani dëbon Satanin, është përçar në vetvete, si mund pra të qëndrojë mbretëria e tij? Dhe nëse unë i dëboj djajt me anë të Belzebubit, në anë të kujt i dëbojnë bitë tuaj? Prandaj ata do të jenë gjykatësit tuaj. Por, nëse unë i dëboj djajt me anë të frymës së Perëndis, atëherë mbretëria e Perëndis ka ardhur në mes tuaj. Ose, si mund të hyjë dikush në shtëpinë të fortit dhe t'i grabis plaçat e tij, po të mos e ketë lidhur më parë të fortin? Dhe atëherë do t'ja grabis shtëpinë. Kush nuk është me mua, të shkundër meje, dhe kush nuk mbledh me mua, shka për derë. Prandaj po ju them, çdo mëkat dhe blasfemi do t'u falet njerëzve, por blasfemia kundër frymës nuk do t'u falet njerëzve. Dhe ati që thot fjalë kundër birit të njeriu do t'i falet, por ati që flet kundër frymës së shenjtë nuk do t'i falet, as në këtë botë, as në ato të ardhme. Ose bëjeni të mirë pemën dhe fryti i saj do t'jeti mirë, ose bëjeni të keqë pemën dhe fryti i saj do t'jeti keqë, sepse pema njihet nga fryti. O pjellë në përkash, si mund të flisni mirë kur jeni të ligjë? Sepse çka zemra, qet goja. Njeriu i mirë, nga thesari i mirë i zemrës ngjerr gjëra të mira, por njeriu i ligë ngjerr gjëra të liga nga thesari i tij i ligë. Por po ju them se ditën e gjyqit njerëzit do të japin llogari për çdo fjalë të kotë që kanë thënë. Sepse në bazë të fjalëve të tua do të drejtësohesh, dhe në bazë të fjalëve të tua do të dënohesh. Atëherë disa skribë dhe farisejnë ju kthyen duke thënë: "Mësues, duam të shohim një shenjë prej teje." Por ai, duke u përgjigjur, u tha atyre: "Një brez i mbrapsht dhe kuror shkeles kërkon shenjë, por shenjë nuk do t'i jepet, përveç shenjës së profetit Jona. Sepse ashtu si Jona ishte 3 ditë e 3 net në barkun e peshkut të madh, kështu biri njeriu do të jetë 3 ditë e 3 net në zemër të tokës. Burra Ninivejas do të ringjallen në gjyq bashkë me këtë brez dhe do ta dënojnë, sepse u penduan me predikimin e Jonas. Dhe ja, këtu është një më i madh se Jona. Mbretëresha e Jugut do të ringjallet në gjyq bashkë me këtë brez dhe do ta dënojnë, sepse erdhi nga skajet më të largët të atë tokës për të dëgjuar urtësinë e Salomonit. Dhe ja, këtu është një më i madh se Salomoni. Por fryma e yndyrë, kur ka dalë nga njeriu, shkon në përvende të thata, duke kërkuar preje edhe nuk e gjen. Atëherë thotë: "Do të kthehem në shtëpinë time, nga kam dalë." Dhe kur vjen e gjen të zbrazët, të pastruar dhe të zbukuruar.
Ate e shkon e merr me vete 7 flymëra të tjera më të liga se ai vet, të cilët hynë dhe banojnë aty. Kështu gjendja e fundit të këtij njeriu bëhet më e keqe nga e mëparshmja. Kështu do t'i ndodh edhe këtij brezit të mbrapsht. Dërsa ai vazhdonte të fliste turmave, ja nëna dhe vëllezit e tij po rrinin jashtë dhe kërkonin të flisnin me të. Por dikush i tha: "Ja, nëna jote dhe vëllezit e tu janë jashtë dhe kërkojnë të flasin me ty." Por ai duke ju përgjigjur, i tha atij që i kishte thënë: "Kush është nëna ime dhe kush janë vëllezrit e mi?" E shtriu dorën e vet drejt i shepujve të vet dhe tha: "Ja nëna ime dhe vëllezrit e mi. Sepse kushdo që kryen vullnetin e atit tim, që është në qej, ai më është vëlla dhe motër dhe nën." Mateu, kapitulli 13. Por në atë ditë, Jezusi, si doli nga shtëpia, ul në breg të detit. Dhe turma të mëdha u mblodhën tek ai, kështu që ai ipi mbi një barg dhe ul. Dhe gjithë populli qëndroi në breg. Dhe foli shumë gjëra në shëmbëtyr, duke thënë: "Ja, mbjellësi doli të mbjell." Ndërsa ai po mbillte, një pjesë e farës ra përgjatë rrugës. Dhe zogjtë erdhën dhe e hëngrën. Por një pjesë tjetër ra në gurishte, ku nuk ishte shumë dhe, dhe mbiu më njëherë sepse dheu nuk ishte i thellë. Por kur doli dielli u fishk dhe u tha, sepse s'kishte rrënjë. Dhe një pjesë tjetër ra midis ferrave dhe ferrat u rritën dhe jazun frymën. Por një tjetër ra në dhe të mirë dhe dha fryt. Njëra 100 fish, tjetra 60 fish dhe tjetra 30 fish. Kush ka vesh për të dëgjuar, le të dëgjoj. Atëherë dishepujt ju afruan dhe i than: "Pse po flet atyre me shëmbëtyr?" Dhe ai duke u përgjigjur u tha atyre: "Sepse juve ju është dhënë të njihni të fshehtat e mbretërisë së qiellit, ndërsa atyre nuk u është dhënë. Sepse atij që ka, do t'i jepet dhe do të ketë me tepri. Ndërsa atij që nuk ka, do t'i merret edhe ajo që ka." Prandaj u flas atyre me shëmbëtyr, sepse duke parë nuk shohin, dhe duke dëgjuar nuk dëgjojnë as nuk kuptojnë. Dhe ndërta përmbushet profecia e Isaias, që thotë: "Duke dëgjuar do të dëgjoni, por nuk do të merrni vesh. Edhe duke parë do të shihni, por nuk do të vini re." Sepse zemra e këtij populli është bërë pandjeshme. Ata janë bërë të rënd nga veshët për të dëgjuar dhe kanë mbyllur sytë e tyre, që të mos shohin me sy dhe të dëgjojnë me vesh, dhe të kuptojnë me zemrë dhe të kthehen, dhe unë t'i shëroj. Por lumë sytë tuaj që shohin dhe veshët tuaj që dëgjojnë. Sepse në të vërtet ju them, se shumë profet dhe të drejt dëshiruan t'i shohin gjërat që ju përshini dhe nuk i pan, dhe t'i dëgjojnë gjërat që ju dëgjoni dhe nuk i dëgjuan. Ju pra, dëgjoni shëmbëtyrën e mbjellësit. Kur dikush dëgjon fjalën e mbretërisë dhe nuk e kupton, vjen i ligu dhe i rrëmben atë që kishte mbjellë në zemrën e tij. Ky është si ajo fara që humbot përgjatë rrugës. Edhe që humbot në gurishte, ky është ai që dëgjon fjalën, edhe më njëherë e merr me gëzim. Po s'ka rënë në veten e tij, madje është për pak kohë. Sepse kur të bësh shtrëngim apo ndjekje për fjalën, më njëherë skandalizohet. Edhe që humbot ndër ferrat, ky është ai që dëgjon fjalën. Po kujdesi kësaj bote edhe mashtrimi pasurisë mbysin fjalën, edhe bëhet i pafryqëm. Por ai që merr farën në dhe të mirë, dhe është ai që dëgjon fjalën dhe e kupton dhe jep fryt. Dhe prodhon njëri 100 fish, tjetri 60 fish dhe tjetri 30 fish. U paraqiti atyre një shëmbëtyr tjetër duke thënë: "Mbretëria e qejve i ngjan një njeriu që mbolli farë të mirë në arën e vet. Por ndërsa njerëzit po flinin, erdhi armiku i tij dhe mbolli egjër në përgrur dhe iku. Por kur gruri u rrit dhe jepte fryt, atëherë u shfaq edhe egjëra. Dhe shërbëtorët e zotërisë së shtëpisë u afruan atij dhe i thanë: "Zot, a nuk mbolle farë të mirë në arën tënde? Vallë, nga doli egjëra." Por ai u tha atyre: "Ndonjë njeri armike ka bërë këtë." Atëherë shërbëtorët i thanë: "A do t'i shkojmë me ta mbledhim?" Po ai tha: "Jo, se mos, duke mbledhur egjërën, njëkohësisht shkulni edhe grurin. I lini të rriten bashkë deri në të korrat, dhe në kohën e korrjes do t'u them korrësve: Mblidhni më parë egjërën dhe lidheni në duaj për ta djegur, por grurin mblidheni në ambarin tim." Ushtroi atyre një shëmbëtyr tjetër duke thënë: "Mbretëria e qejve ngjan një kokrë sinapi, të cilën e merr një njeri dhe e mbjell në arën e vet. Ajo pra është më e vogla nga të gjitha farërat. Por, kur rritet, është më madhe se lakrat dhe bëhet një pemë, aq sa zogjtë e qiellit vinë dhe gjejnë strehë në degët e saj." U tha atyre një shëmbëtyr tjetër:
Mbretëria e qejve, një gjall majas që e mori një grua dhe e fsheu me 3 masa miell, derisa u mbrojt plotësisht. Jezusi u a tha turmave të gjitha këto gjëra në shëmbëtyra, dhe pa shëmbëtyr nuk u foli atyre që të përmbushej ç'është thënë nëpërmjet profetit që thotë: "Do të hap gojën time në shëmbëtyra dhe do të kuptoj gjëra të fshehura që nga themelimi i botës." Atëherë Jezusi, mbasi i lejoi turmat, vajti në shtëpi dhe dishepujt e tij u afruan e i than: "Na shpjego shëmbëtyrën e egjërës në ar." Dhe ai duke u përgjigjur u tha atyre: "Ai që mbjell farën e mirë është biri i njerëzit. Dhe ara është bota, dhe fara e mirë janë bitë e mbretërisë dhe egjëra janë bitë e të ligut. Dhe armiku që e ka mbjell është djalli, dhe korrja është fundi i botës, dhe korrësit janë engjëjt. Pra, ashtu si mbidhet egjëra dhe digjet në zjarr, kështu do të jetë në mbarimin e kësaj bote. Biri i njeriu do të dërgoj engjëjt e vet dhe do të mbledhin nga mbretëria e tij gjithë skandalet dhe ata që bëjnë paudhësi, dhe do të hedhin ata në furrën e zjarrit. Atje do të jetë qarje dhe kërcëllim dhëmbësh. Atëherë të drejtët do të ndriçojnë si dielli në mbretërinë e atit të tyre. Kush ka vesh për të dëgjuar, le të dëgjoj." Përsëri, mbretëria e qejve ngjan një thesari të fshehur në një ar, që një njeri që ka gjetur e fsheh. Dhe nga gëzimi i tij shkon dhe shet gjithçka që ka dhe e blen atë ar. Përsëri mbretëria e qejve i ngjan një tregtari që kërkon margaritar të bukur. Kur gjen një margaritar me vlerë të madhe, shkon dhe shet gjithçka që ka dhe e blen. Përsëri mbretëria e qejve i ngjan një rrjetë të hedhur në det që mbledh çdo lloj gjëje. Ajo, kur është mbushur, peshkatarët e nxjerrin në breg dhe ulen dhe mbledhin në kosha ç'është e mirë, por i hedhin ata që janë të kalbur. Kështu do të jetë në mbarimin e botës. Do të dalin engjëjt dhe do t'i ndajnë të lisht nga mesi të drejtëve, dhe do t'i hedhin në furrën e zjarrit. Atje do të jetë qarje dhe kërcëllim dhëmbësh. Jezusi u tha atyre: "A i kuptua të gjitha këto?" Ata i than: "Po, Zot." Dhe ai u tha atyre: "Prandaj çdo skrib që mori mësim për mbretërinë e qejve, i ngjan një zot i shtëpie që nxjerr për thesarit të vet gjërat e reja dhe të vjetra." Dhe ndodhi që kur Jezusi mbaroi këto shëmbëtyra, u largua që andej. Dhe si erdhi në vendlindjen e tij, i mësonte ata në sinagogën e tyre, kështu që ata habiteshin dhe thoshin: "Nga erdhën këti kjo dituri dhe këto vepra të fuqishme? A nuk është ky i biri i marangozit? Nuk quhet nëna e tij Mari dhe vëllezrit e tij Jakob, Jose, Simon dhe Juda? Dhe motrat e tij nuk janë të gjitha ndër ne?" Atëherë nga erdhën këti të gjitha këto dhe skandalizoheshin me të. Por Jezusi u tha atyre: "Një profet nuk përçmohet, vetëm në vendlinjen e tij dhe në shtëpinë e tij." Dhe për shkak të mosbesimit të tyre, nuk bëri aty shumë vepra të fuqishme. Mateu, kapitulli 14. Në atë kohë Herodi, tetrarku, dëgjoi famën e Jezusit dhe u tha shërbëtorëve të vet: "Ky është gjon pagzori. Ai u ngjall së vdekurish dhe prandaj vepra të fuqishme veprojnë në të." Sepse Herodi si e kapi gjonin, e lidhi dhe e futi në burg, për shkak të Herodiadës, gruas së Filipit, vëllait të vet. Sepse gjoni i thoshte: "Nuk të lejohet ta kesh atë." Dhe donë se donë të tavriste, Herodi kishte frikë nga populli sepse mbanin gjonin për profet. Por kur pofesoj ditëlindja Herodit, e bia Herodiadës valzoj në mes dhe i përqeo Herodit. A i sa i premtoja sa me betim se do t'i jepte çfarë do t'i kërkonte. Dhe ajo, e shtyr nga ëma, tha: "Ma jep këtu, mbi një pjatë, kokën e gjon pakzorit." Dhe mbreti i erdhi keq, por për shkak të betimit dhe të tëftuarve që ishin me të në tryezë, urdhëroi që t'ja japin. Atëherë dërgoi në burg për t'i prerë kokën gjon pakzorit. Dhe kokën e tij e prum mbi një pjatë dhe ja dhan vajzës, dhe ja çoi së ëmës. Dhe dishepujt e tij erdhën, e morën trupin dhe e varrosën, mandej vajtën dhe ja treguan ngjarjen Jezusit. Dhe kur Jezusi dëgjoi këto, u tërhoq prej andej me një barkë në një vend të shkret dhe çan. Dhe turmat, kur e dëgjuan, e ndoqën më këmbë nga qytetet. Dhe Jezusi, kur doli nga barka, pa një turm të madhe, pati dhe mshuri për ta dhe shëroi të sëmurët e tyre. Por në mbrëmje dishepujt e tij u afruan dhe i than: "Ky vend është i shkret dhe tashmë bëvon. Lejo turmat që të shkojnë në përfshatra të blenë ushqime për vete." Por Jezusi u tha atyre: "Nuk është nevoja të shkojnë, u jepni juve të hanë."
Dhe ata i thanë, këtu nuk kemi tjetër përveç 5 bukë dhe 2 peshë. Dhe ai u tha, mi sillni këtu. Dhe urdhëroi turma të ulen mbi bar. Pastaj mori 5 bukë dhe 2 peshë dhe, pasi ngriti syt nga qielli, i bekoi. I ndau bukët dhe u dha dyshepujve, dhe dyshepujt turmave. Dhe të gjithë ëngrën dhe ngopën, dhe ngritën copat që repruan, 12 kosha plot. Dhe ata që ëngrën ishin rreth 5000 burra, veç grave dhe fëmijëve. Dhe fill pas kësaj Jezusi detyroi dyshepujt e vet të hynë në bark dhe të prinë në bregun tjetër, derisa ai të lëshoi turmat. Dhe si e nisi turmën, u ngjit vetëm mbi mal për të lutur. Dhe kur u ngrys ishte aty, i vetëm fare. Por barka ndodhe në mes të detit dhe përplase nga valet sepse era i ishte kundërt. Por në rojën e 4 të natës, Jezusi shkoi drejt tyre, duke ecur mbi det. Dishepujt kur e pan duke ecur mbi det, u trembën dhe than, është një fantazmë, dhe bërtitën nga frika. Por me një herë, Jezusi u foli atyre duke than, kini zemër, jam unë, mos kini frikë. Dhe Pietri, duke përgjigjur, tha, Zot, nëse e ti, më urdhëro të vitë ti mbi ujra. Atëherë i tha, eja. Dhe Pietri zbriti nga barka dhe eci mbi ujra për të shkuar te Jezusi. Por, duke parë erën e fortë, u frikësua dhe si filloi të fundoset, bërtiti duke thënë, O Zot, shpëto më! Dhe Jezusi ja zgjati më njëherë dorën, e zuri dhe i tha, O njeri besim pak, pse dyshove? Dhe, kur hynë në barkë, era pushoi. Atëherë ata që ishin në barkë erdhën dhe adhuruan, duke thënë, Me të vërtet ti je biri Perëndis. Dhe, mbasi dolën në bregun tjetër, erdhën në krainën e Gjenezaretit. Dhe njerëzit aty vendi, sapo e njohën, e prapën fjalën në gjithë krainën përreth. Dhe i sollën të gjithë ata që ishin keq. Dhe u lutën që të mund t'i preknin vetëm cepin e rrobës së tij. Dhe të gjithë sa e prekën u shëruan plotësisht. Mateu, kapitulli 15. Atëherë skribët dhe farisenët e Jeruzalemit erdhën te Jezusi dhe i thanë: "Pse dishepujt e tu shkelin traditën e pleqve? Sepse nuk i lajnë duart e tyre kur han bukë." Por ai u përgjigj dhe u tha atyre: "Dhe ju pse shkelni urdhërimin e Perëndis për shkak të traditës suaj? Sepse Perëndia urdhëroi duke thënë: "Ndero atin tënd dhe nënën, dhe ai që e mallkon të atin ose të ëmën të ndëshkohet me vdekje." Por ju thoni, kur dikush i thot atit ose nënës, gjithçka me të cilën mund të të mbaja i është ofruar Perëndis, atëherë ai nuk është më i detyruar të nderojë atin e tij ose nënën e tij. Kështu ju keni prapësuar urdhërimin e Perëndis për shkak të traditës suaj. Hipokrit, mirë profetizoi Isaia për ju kur tha, Ky popull më afrohet me gojën e tij dhe më nderon me buzë, por zemra e tyre është larg meje, dhe më kot më nderojnë, duke dhënë mësim për doktrina që janë urdhërim e njerëzish. Dhe si thirrri i turmën, u tha, Dëgjoni dhe kuptoni, njeriu nuk e ndot çfarë i hyn në gojë, por që del nga goja, ajo e ndot njeriu. Atëherë dishepujt e tij u afruan dhe i than, A e di se farisejnët, kur i dëgjuan këto fjalë u skandalizuan? Por ai duke përgjigjur, tha, Çdo bim që ati im qelon nuk e kam bjell, do të çrrënjoset. Lërini ata, janë të verbër, prijes të verbrish, dhe në qovë se një i verbër i prinje të verbri tjetër, të dy do të bie në grobë. Atër Pietri u përgjigj dhe i tha, në e shpjego këtë është në bëtyr. Dhe Jezus i tha, edhe ju s'keni kuptuar ende? A nuk e kuptoni se çdo gjë që hyn në gojë shkon në barkë dhe jashitet në gjiriz? Por gjërat që dalin nga goja, dalin nga zemra, dhe ato ndotin njeriu. Sepse nga zemra dalin mendimet e mbrapshta, vrasjet, shkeljet e kurorës, kurvëria, vjedhjet, dëshmitë e rreme, blasfemit. Këto janë gjërat që ndotin njeriu, kurse tash me duar të palara nuk e ndot njeriu. Dhe Jezusi, pasi u largua që andej, u nis drejt rrethinave të Tiros dhe të Sidonit. Dhe ja, një grua kananease, që kishte ardhur nga ato anë, i bërtiti pas duke thënë, Ki mëshirë për mua, O Zot, o biri Davidit, vajza im është merrësisht e pushtuar nga një demon. Por ai nuk ju përgjigj asnjë fjalë. Dhe dishepujt e tij u afruan dhe ju lutën duke thënë, Lëshoj atë, sepse po bërtet pas nesh. Por ai u përgjigj dhe tha, Nuk jam dërguar gjetiu,
përveç se të dele të umbra të shtëpisë e Izraelit. Por ajo erdi dhe adhuroj, duke thanë, O Zot, ndihmo më. Por ajo përgjigj, duke thanë, Nuk është mirë të marrësh bukën e fëmijëve dhe t'u hedhësh këlyshve të qenve. Por ajo tha, E vërtet, Zot, se edhe këlyshët e qenve janë nga thërrimet që bien nga tryeza së të rinjve të tyre. Atëherë Jezusi ju përgjigj duke thanë, O grua, i madh është besimi yt, tu bëft ashtu si dëshiron, dhe që në atë çast e bija u shërua. Dhe, pasionis që andej, Jezusi erdhi pranë detit të Galiles, u ngjit në mal dhe ul atje. Dhe turma të mëdha erdhën tek ai, duke sjell me vete të çal, të verbër, me mec, sakat dhe shumë të tjerë. Dhe i ulën pranë këmbëve të Jezusit dhe ai shëroi. Ai sa turmat mrekulloheshin kur shikonin se me mecët flisnin, sakat të çiroheshin, të çalet ecnin dhe të verbrit shihnin. Dhe lëvdonin Perëndinë e Izraelit. Por Jezusi i thirrri dhe shepujt e vet dhe u tha, Kam dhe mëshuri për turmën, sepse bën 3 ditë tashmë që rrinë me mua dhe nuk kanë asgjë për të ngrënë. Dhe nuk dua t'i nisë të pangrënë, se mos ligështohen gjatë rrugës. Dhe dishepujt e tij i thanë, Po ku mund të gjejmë në këtë vend të shkret aq bukë sa të ngopim një turmë kaq të madhe? Dhe Jezusi u tha atyre, Sa bukë keni? Por ata thanë, 7 dhe pak peshë të vegjel. Dhe ju dha urdhër turmave të uleshin për tokë. Dhe i mori 7 bukët dhe peshit, falenderoj, i theu dhe u a dha dishepujve të ti, dhe dishepujt turmës. Dhe të gjithë ëngrën dhe ungopën, dhe ngritën të pricën e copave, 7 kosha plot. Për ata që ëngrën, ishin 4.000 burra, veç grave dhe fëmijëve. Dhe, mbas e lejoi turmën, ipi në barkë dhe erdhi në krainën e Magdalas. Mateu, kapitulli 16. Dhe ju afruan farisejnë dhe saducejnë dhe, për ta tunduar, i kërkuan që të tregoj një shenjë nga qielli. Por ai ju përgjigj atyre dhe tha, Kur bëhet mbrëmje thoni, do të jetë mot i mirë, sepse qielli është i kuq. Dhe në mëngjes, sot do të jetë mot i keq, sepse qielli është i kuq dhe i vranët. Hipokrit, ju dini të dalloni dukuritë e qiellit, por nuk dini të dalloni shenjat e kohës? Një brezi mbrapsht dhe kur është shkelës kërkon shenjë. Dhe nuk do t'i jepet asnjë shenjë përveç shenjës së profetit Jona. Dhe i la ata dhe shkoi. Dhe kur dishepujt e vet erdhën në bregun tjetër, harruan të marrin bukë. Por Jezusi u tha atyre, "Kini kujdes dhe runi nga majaja e farisejve dhe saducejve." Por ata diskutonin ndërmjet tyre duke thënë, "Se nuk kemi marrë bukë." Por Jezusi i vuri re u tha atyre, "O njerëz besimpak, pse diskutoni ndërmjet jush që nuk keni marrë bukë?" Nuk e kuptoni ende, as nuk kujtoni të 5 bukët për 5.000 veta dhe sa kosha keni mbledhur? As të 7 bukët për 4.000 burra dhe sa kosha keni mbushur? Si nuk kuptoni që nuk e kisha fjalën për bukën kur i thashtë të ruajni nga majaja e farisejve dhe saducejve? Atëherë e kuptuan se ai nuk e kishte thënë të ruajshin nga majaja e bukës, por nga doktrina e farisejve dhe saducejve. Por Jezusi, kur erdhi në krainën e Cezarejës së Filipit, i pyeti dishepujt e vet. Kushto njerëzit se jam unë, biri njeriut? Dhe ata thanë, disa gjon pak zori, të tjerë Elia dhe të tjerë Jeremia, ose një nga profetët. Ai u tha atyre, po ju, kushtoni se jam unë? Dhe Simon Pietri duke u përgjigjur tha, ti e Krishti, biri Perëndisë të gjallë. Dhe Jezusi duke u përgjigjur i tha, i lumur je ti, o Simon, biri Jonas, sepse këto nuk ta zbuloj as mishi as gjaku, por ati im që është në qiej. Dhe unë po të them gjithashtu se ti e Pietri, në mbi këtë shkëmb do të ndërtoj kishën time dhe dyert e ferrit nuk do ta mundin atë. Dhe unë do të jap çesat e mbretërisë së qiejve. Ç'të kesh lidhur mbi tokë, do të jetë lidhur në qiej, dhe ç'të kesh zgjidhur mbi tokë, do të jetë zgjidhur në qiej. Atëri urdhëroi dishepujt e vet që të mos i thoshin askujt se ishte Jezusi, Krishti. Që atëherë Jezusi filloi t'u tregoi dishepujve të vet se duhet të shkonte në Jeruzalem, dhe të vuan të shumë nga pleqtët, dhe nga kryepriftërinë dhe nga skribët, dhe se do të vritej dhe do të ringjallej të tretën ditë. Atëherë Pietri e mori më një anë dhe nisi ta qërtoi duke thënë, Tu dhimb s'të vetja o Zot, kjo të mos të ndodhte kurrë. Por ai u kthye dhe i tha Pietrit, Largohu prej meje, o Satan, ti je një skandal për mua, sepse s'ke ndërmend punët e Perëndisë, por punët e njerëzve. Atëherë Jezusi u tha dishepujve të vetë,
Në qovë se dikush do të vi pas meje, të mohoj vetë vetën, dhe të marë kryqin e vetë dhe të më ndjek. Sepse ai që do të doj të ashtëvëtoj jetën e vetë, do të ahumbas. Por ai që do të ahumbas jetën e vetë për irin tim, do të gjej atë. Sepse që përfitim ka njeriu nëse fiton gjithë botën, por humb shpirtin e vetë? Ose çfarë do të jap njeriu si shkëmbim të shpirtit të vetë? Sepse biri njeriu do të vinë në lavdinë e atit të vetë bashkë me engjëjt e tij. Dhe atëherë do të shpërblej secilin sipas veprës së tij. Në të vërtetë ju them, janë disa nga ata që qëndrojnë këtu që nuk do të shijojnë vdekjen, derisa të shikojnë birin e njeriu të vinë në mbretërinë e vetë. Mateu, kapitulli 17. Dhe mbas 6 ditësh Jezusi mori me vete Pietrin, Jakobin dhe Gjonin, vëllan e tij, dhe i çon mbi një mal të lartë, në vetmi. Dhe u shndërrua përpara tyre, dhe fytyra e tij ndriste si dielli, dhe rrobat e tij u bën të bardha si drita. Dhe ja, ju shfaqën atyre Mojsiu dhe Elia, duke biseduar me të. Atëherë Pietri, duke marrë fjalën, i tha Jezusit: "Zot, është mirë që jemi këtu. Po të duash, do të bëjmë këtu tri çadra, një për ty dhe një për Mojsiun dhe një për Elia." Dërsa i fliste ende, ja një re plot driti mbuloi. Dhe ja, nga reja u dëgjua një zë që thoshte: "Ky është biri im i dashur, në të cilin gjeta pëlqim. Dëgjojeni." Dhe dishepujt, sa për dëgjuan këtë, ran me fytyr për dhe dhe i zuri një frike madhe. Dhe Jezusi u afrua, i preku dhe tha: "Ngrihuni dhe mos kini frikë." Dhe ata, kur i çuan sytë, nuk pa njeri, përveç Jezusit vetëm. Dhe, kur pëzvrisin nga mali, Jezusi porositi ata duke thënë: "Mos ja thoni askujt vegimin, derisa biri njeriu të jetë ringjallur prej së vdekurish." Atëherë dishepujt e tij e pyetën duke thënë: "Pse pra skribët thonë se duhet të vijë më parë Elia?" Dhe Jezusi u përgjigj dhe tha: "Vërtet Elia duhet të vijë më parë dhe të rivendosë gjithçka. Por unë ju them se Elia erdhi tashmë dhe ata nuk e njohën. Madje bën me të si deshën. Kështu edhe biri të njeriut i duhet të vuaj prej tyre." Atëherë dishepujt e kuptuan se u kishte folur për gjon pak zorin. Dhe kur erdhën afër turmës, një burr ju afrua dhe, duke u gjunjëzuar para tij, tha: "Zot, ki mëshirë për birin tim, sepse është epileptik dhe vuan shumë. Shpesh ai bie në zjarr dhe shpesh në ujë." Dhe sollat e dishepujt e tu, por nuk mundën ta shërojnë. Dhe Jezusi duke u përgjigjur tha: "O brez mos besues dhe çoroditur, deri kur do të qëndroj midis jush? Deri kur do t'ju duroj? E sillni këtu tek unë." Dhe Jezusi e qortoi demonin dhe ky doli nga djali, dhe që nga i çast djali u shërua. Atëherë dishepujt ju afruan Jezusit me një anë dhe i than: "Përse ne nuk ishim në gjendje ta dëbonim?" Dhe Jezusi u tha atyre: "Prej mosbesimit tuaj, sepse në të vërtetë po ju them se po të keni besim sa një kokor sinapi, do t'i thoni këtij mali: Zhvendosu nga këtu atje, dhe do të zhvendoset, dhe asgjë nuk do të jetë e pamundshme për ju." Por ky lloj demoni nuk del vetëm nëpërmjet lutjes dhe agjërimit. Por ndërsa ata qëndronin në Galile, Jezusi u tha atyre: "Biri njeriu do të dorëzohet në duart e njerëzve, dhe do ta vrasin, dhe ditën e tretë do të ringjallet." Dhe ata u pikëlluan shumë. Por kur erdhën në Kapernaum, vjelësit e ditë drahmave ju afruan Pietri dhe thanë: "Mësuesi juaj, a nuk e paguan ditë drahmen e tempullit?" A i tha: "Po." Dhe kur hyri në shtëpi, Jezusi doli përpara duke thanë: "Ç'mendon ti, Simon? Prej kujt i marrin doganën ose taksat mbretrit e dheut? Prej bive të vet apo prej të huajve?" Pietri tha: "Prej të huajve." Jezusi tha: "Bitë, pra, janë të lirë. Por, për të mos i skandalizuar ata, shko në det, i dhe grepin dhe merë peshkun." Mateu, kapitulli 18. Në atë orë, dishepujt i afruan Jezusit e pyetën: "Kush është, pra, më i madhi në mbretërinë e qiejve?" Dhe Jezusi, pasi thirrri një fëmijë të vogël pranë vetes, e vuri në mes tyre dhe tha: "Në të vërtetë po ju them, nëse nuk ktheheni dhe të bëheni si fëmijët e vegjël, nuk do të jeni fare në mbretërinë e qiejve. Kush pra do të përul veten si ky fëmijë i vogël, ai do të jetë më i madhi në mbretërinë e qiejve. Dhe kushdo që pranon një fëmijë të vogël si ky në emrin tim, më pranon mua.
por ai që do të skandalizoj një prej këtyre të të vegjërve që besojnë të kun, do të jetë më mirë për të të i vajtë në qafë një gurmu liri, që sjellë rrotull gomari dhe të zhytët në thelësi të detit. Mirë bota për skandalet, sepse është e nevojshme të vinë skandalet, por mirë ai njeri për mes të të cili do të vi skandali. Tani në qofë se dora jote ose këmba jote të shtynë në mëkat, preje dhe hidhe prej teje. Është më mirë për ty të ish në jetë dorcung ose i qal, se sa të kesh dy duar dhe dy këmbë dhe të hidhesh në zjarë të përjetëshëm. Po ashtu, në qofë se syri të shtynë në mëkat, zira dhe hidhe prej teje. Është më mirë për ty të ish në jetë vetëm me një sy se sa t'i kesh të dy sytë dhe të të edhi në fert të zjarit. Ruhuni se përbuzni ndë njën nga këta të veçlit, sepse po ju them se engjit e tyre në qej shojnë vazhdimisht fytyrën në atit tim, në qej. Sepse biri njeriut erdhi për të shpëtuar ato që qe humbur. Si mendoni, në qofë se një njeri ka 100 dele dhe njëra prej tyre humb rrugën, a nuk do t'i lërë të 99 mbi male dhe do të shkoj për të kërkuar ato që humbi rrugën? Dhe nëse i ndodh ta gjej, me të vërtet po ju them se ai do të gëzohet më shumë për këtë, sesa për të 99-at që nuk kishin humbur rrugën. Kështu nuk është vullneti para atit tua që është në qej që të humbasin prej këtyre të vegjërve. Por në qofë se vëllai yt ka mëkatuar kundër teje, shko dhe qërtoje vetëm për vetëm. Në qofë se të dëgjon, e fitove vëllan tënd. Por në qofë se nuk të dëgjon, merr me vetë edhe një ose dy vetë, që çdo fjalë të vërtetohet nga goja e dy ose tre dëshmitarve. Nëse pastaj refuzon t'i dëgjoj, thuaj ja kishës. Në nëse se refuzon të dëgjoj edhe kishën, dhe të jetë për ty si pagan ose ta grambledhës. Në të vërtet ju them se që keni lidhur mbi tokë do të jetë lidhur edhe në qiell. Dhe që të keni zgjidhur mbi tokë do të jetë zgjidhur edhe në qiell. Përsëri po ju them se, nëse dy prej jush bien ujdin mbi tokë të kërkojnë çfarë do gjëje, kjo do të jepet atyre nga ati im në qiell. Sepse, kudo që dy a tre janë bashkuar në emrin tim, unë jam në mes të tyre. Atëherë erdhi pranë Pietri e tha: Zot, sa herë të mëkatoj vëllai im kundër meje edhe t'ja fal atij? Deri 7 herë? Jezusi i tha: Nuk do them deri 7 herë, por deri 77. Prandaj mbretëria e qiejve ngjan një mbreti që deshi të bënte llogaritë me shërbëtorët e vet. Dhe kur filloi të bëj llogaritë, i solli një që i detyroi 10.000 talenta. Dhe duke qenë se ky nuk kishte të paguante, i Zoti urdhëroi që të shihte ai dhe gruaja e tij, dhe bijtë e tij dhe gjithë ç'kishte dhe të shlyej detyrimin. Atë shërbëtori i ra ndër këmbë i lutej duke thënë: Zot, i zemër gjerë me mua dhe do të t'i paguaj të gjitha. Por i shtyrë nga dëmshuria, i Zoti atij shërbëtori i la të lirë dhe ja fali detyrimin. Por ai shërbëtor, si doli, takoi një nga bashkëshërbëtorët e tij, që detyroi 100 denar. Dhe, mbasi zuri për fyti, po e mbyste duke thënë: Më jep atë që më detyrohesh. Atëherë bashkëshërbëtori i tij i ra ndër këmbë dhe i lutej duke thënë: I zemër gjerë me mua dhe do të t'i paguaj të gjitha. Por ai nuk deshi, madje shkoi dhe e futi në burg derisa ta shlyente detyrimin. Por bashkëshërbëtorët e tij, kur e pan ç'ndodhi, u pikolluan shumë dhe shkuan i than të Zotit gjithçka që kishte ndodhur. Atëherë Zoti e thirrri dhe i tha: Shërbëtor i lig, unë ta fala gjithë këtë detyrim, sepse më lute. A nuk duhet të kishte mëshirë edhe ti për bashkëshërbëtorin tënd, ashtu si pata mëshirën për ty? Dhe Zoti i zemëruar, u adërzoj torturuesve derisa t'i paguan të gjithë detyrimin. Kështu du të veproj me ju edhe ati im qelor, në qovë se nuk ja falin nga zemra, gjithse cili vëllaj të vetë shkeljet e ti. Mateu, kapitulli 19. Dhe ndodhi që mbasi Jezusi i mbaroi këto ligjërata, u nis nga Galilea dhe erdhi në krainën e Judes, për te Jordanit, dhe turma të mëdha ndiqnin dhe ai shëroi atje. Atëherë ju ofruan disa farisejnë për ta tunduar dhe i thanë: A është e lejueshme që burri ta lërë gruan e tij për një shkak çfarëdo? Dhe ai, duke u përgjigjur, u tha atyre: A nuk keni lexuar se ai që i krijoi që në fillim i krijoi mashkull dhe femër? Dhe tha: Për këtë arsye njeriu do ta lërë të atin dhe nënën e vet dhe do të bashkohet me gruan e vet. Dhe të dy do të jenë një mish i vetëm. Kështu që nuk janë më dy, por një mish i vetëm. Atë pra që Perëndia ka bashkuar, njëri të mos e ndaj. Ata i thanë: Atëherë pse Mojsiu urdhëroi të jepet letër ndarja dhe të lihet? Ai u tha atyre: Mojsiu ju lejoi të lini gratë tuaja për shkak të ngurtësisë së zemrave tuaja, por në fillim nuk ka qenë kështu. Por unë ju them se kushdo që e lë gruan e vet, përveç rastit të kurvëris,
dhe martohet me një tjetër, shkel kurorën. Edhe ai që martohet me gruan e ndarë, shkel kurorën. Dishepujt e vet i than, në qoftë se kushtet e burrit ndaj gruas janë të tilla, nuk ja leverdis të martohesh. Por ai u tha atyre, jo të gjithë i kuptojnë këto fjalë, por ata të cilve është dhënë. Sepse ka eunuk që kanë lindur të tillë nga barku i nënës, dhe ka eunuk që janë bërë eunuk nga njerëzit, dhe ka eunuk që janë bërë vetë eunuk për mbretërinë e qiejve. Ai që mund ta kuptoj, le ta kuptoj. Atëherë solën fëmijë të vegjël që të vinte duar mbi ata dhe të lutej, por dishepujt i qortuan. Por Jezusi tha, i lini fëmijët e vegjël dhe mos i ndaloni të vinë tek unë, sepse për të tillë është mbretëria e qiejve. Dhe, mbasi vuri duar mbi ta, u nis që andej. Dhe ja, ju afrua dikush dhe i tha, mësues i mirë, çfarë të mire duhet të bëj që të kemi jetë të përjetshme? Dhe ai tha, pse më quan të mirë? Askush nuk është i mirë përveç një të vetmi, Perëndis. Por në qovë se do që të ishë në jetë, mbaj urdhërimet. A i tha, cilat? Atër Jezus i tha, mos vrit, mos shkel kurorën, mos vidh, mos bëj dëshmi të rreme, dhe roatin tënde në nën tënde dhe duaj të afërmin tënë si vetën tënde. Jeriu i tha, të gjitha këto i kam ruajtur që nga rinia ime, çfarë më mungon ende? Jezus i tha, në qovë se do të jesh i përsosur, shko, shit ç'të kesh dhe jepu atë varfërve dhe do të kesh një thesar në qiell. Edhe i andiqme. Por i riu, kur e dëgjoi këtë fjalë, iku i trishtuar, sepse kishte pasuri të madhe. Atëherë Jezusi u tha dishepujve të vet: "Në të vërtetë ju them se një i pasur me vështirësi do të hyjë në mbretërinë e qiejve." Dhe po ja përsëris: "Është më lehtë të kaloj deveja përmes vrimës së gjilpërës, sesa i pasuri të hyjë në mbretërinë e Perëndisë." Kur i dëgjuan këto, dishepujt e vetë u habitën shumë dhe thanë, kush vallë mund të shpëtohet? Dhe Jezusi duke vështruar, tha, për njerëzit kjo është e pamundur, por për Perëndin, çdo gjë është e mundur. Atëherë Pietri u përgjigj duke thanë, ja, ne i lam të gjitha dhe të ndoqëm, çfarë do të bëhet me ne? Jezusi u tha atyre, në të vërtet po ju them, në krijimin e ri, kur biri njeriu të ulet në fronin e lagdisë vetë, edhe ju që më keni ndjekur do të uleni mbi 12 frone për të gjykuar të 12 fiset e Izraelit. Dhe kushdo që ka lënë, për hir të emrit tim, shtëpi, ose vëllezër, ose motra, ose atë, ose nën, ose grua, ose bi, ose ara, do të marrë 100 fish dhe do të trashgoj jetë të përjetshme. Por shumë të parë do të jenë të fundit, dhe shumë të fundit do të jenë të parët. Mateu, kapitulli 20. Mbretëria e qiejve i ngjan, pra një zot shtëpie, që doli herët në mëngjes për të pajtuar me mëditje punëtor për vreshtin e vet. Mbasi ra në ujdime punëtorët për një denar në ditë, i dërgoj në vreshtin e vet. Pastaj doli rreth orës së tretë dhe pa të tjerë që rrinin në shesh, të papunë. Dhe u tha atyre, shkoni edhe ju në vresht dhe unë do t'ju jap sa është e drejtë. Dhe ata shkuan. Doli përsëri rreth orës së 6 dhe orës së 9 dhe bëri po ashtu. Por kur doli rreth orës së 11, gjeti të tjerë që rrinin kot dhe u tha, përse rrinin gjithë ditën këtu kot? Ata i than, sepse askush nuk na ka marrë me mëditje. Ai u tha atyre, shkoni edhe ju në vresht dhe do të merrni sa është e drejtë. Por kur erdhi mbrëmja, i zoti i vreshtit i tha kujdestarit të vet, thirrni punëtorët dhe jepu mëditjen e tyre, duke filluar nga ata të fundit e deri te të parët. Dhe kur erdhën ata të orës së 11, morën nga një denar secili. Por kur erdhën të parët, menduan se do të merrnin më shumë, por edhe ata morën nga një denar secili. Duke marrë, murmurisnin kundër të zotit të shtëpisë, duke thënë: "Këta të fundit punuan vetëm një orë dhe ti trajtove njësoj si ne që hoqëm varrën dhe vapën e ditës." Por ai, duke u përgjigjur, i tha njërit prej tyre: "Mik, nuk po të ha akun. A nuk rënë ujdi me mua për një denar? Merr atë që të takon ty dhe shko. Por unë dua t'i jap këtij të fundit aq sa ty. A nuk më lejohet të bëj ç'të dua me gjën time? Apo syri yt është i lig, sepse unë jam i mirë? Kështu të fundit do të jenë të parë dhe të parë të fundit, sepse shumë janë të thirrur, por pak janë të zgjedhur." Dhe kur Jezusi po ngjitej në Jeruzalem, i mori më një anë të 12 dishepujt gjatë rrugës dhe u tha atyre: "Ja, ne po ngjitemi në Jeruzalem dhe biri njeriu do t'u dorëzohet kryepriftërinjve dhe skribëve, dhe ata do t'a dënojnë në vdekje,
dhe do t'a dorëzojnë në duart e paganëve që do t'alin, t'a fshikullojnë dhe t'a kryqëzojnë. Por ai ditën e tretë do të ringjallet. Atëherë nëna e bijve të Zebedeut ju afrua bashkë me bijtë e vet, ra përmbys para tij dhe i kërkoi diçka. Dhe ai i tha, çfarë do? Ajo u përgjigj. Thuaj që këta dy bijtë e mi të ulen njëri në të djathën tënde dhe tjetri në të majtën në mbretërinë tënde. Por Jezusi, duke përgjigjur, tha, ju nuk dini çfarë kërkoni. A mund t'a pini kupën që unë do të pi dhe të pagzoni me pagzimin me të cilin unë do të pagzohem? Ata i than, po, mundemi. Dhe ju tha atyre, vërtet kupën time do t'a pini dhe me pagzimin që unë pagzohem do të pagzoni. O nuk më takon mua ta ja të ulurit në të djathën time dhe në të majtën time, por është për ata që është përgatitur nga ati im. Dhe kur të dhjetët e dëgjuan, unë ndinjuan kundër të dy vëllezërve. Por Jezusi i thirrja ata pranë vetes dhe u tha, ju e dini se të parët e kombeve i sundojnë ato dhe të mëdhenjtë përdorin pushtet mbi to, por kështu nuk do të jetë ndër ju. Por kush të dojë të bëhet i madh ndër ju, le të jetë shërbenjës juaj. Edhe kush të dojë të jetë i parë ndër ju, le të jetë shërbëtori juaj. Ashtu si biri i njeriu nuk erdhi që t'i shërbehet, por për të shërbyer dhe për të dhënë jetën e tij si shpërblesë për shumë veta. Dhe po dilni nga Jeriko, një turme madhe e ndoqi. Dhe ja, dy të verbër që uleshin gjatë rrugës, kur dëgjuan se po kalonte Jezusi, filluan të bërtasin duke thënë: "Ki mëshirë për ne, Zot, biri i Davidit." Por turma i qortoi që të heshtnin, por ata bërtisnin edhe më fort duke thënë: "Ki mëshirë për ne, Zot, biri i Davidit." Dhe Jezusi qëndroi, i thirri dhe tha: "Çfarë doni të bëj për ju?" Ata i thanë: "Zot, të na hapen sytë." Dhe Jezusi pati dëmshuri për ta dhe preku sytë e tyre, dhe në atë qast u erdi drita e syve dhe ata e ndiqnin. Mateu, kapitulli 21. Dhe kur ju afrohen Jeruzalemi dhe arritën në Betfage, te mali ullinve, atër Jezusi dërgoj dy dishepuj, duke u thanë atyre, shkoni në fshatin që ndodhet për baljush, dhe do të gjeni me njëherë një gomare të lidhur dhe një pulisht me të, zgjidhini dhe nisilni. Dhe nëse dikush ju thot gjë, thoni se Zoti ka nevojë për to, por do t'i kthejmë një herë. Por gjithë kjo ndodhi për të përmbushur që ishte thënë nga profeti, që thot, i thoni bijës së Sionit, ja po të vjen mbreti yt, zemër but, dhe i pur mbi një gomare, madje një pulisht, pjellë një kafshë barre. Dhe dishepujt shkuan dhe vepruan ashtu si urdhëroi Jezusi. Sollën gomaren dhe pulishtin, dhe shtruan mbi to rrobat e tyre dhe ai hipi. Dhe një turm shumë e madhe shtruan rrobat e veta në rrugë, ndërsa të tjerë këputnin deri nga pemët dhe i shtronin në rrugë. Por turmat që paraprinin dhe ato që ndiqnin brohoritnin, duke thënë: "Hosana, biri të Davidit. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Hosana në vendet më të larta." Dhe kur hyri ai në Jeruzalem, gjithë qyteti u ngrit në këmbë dhe tha: "Kush është ky?" Dhe turma thoshin: "Ky është Jezusi, profeti nga Nazareti i Galilesë." Dhe Jezusi hyri në tempullin e Perëndis, i dëboj të gjithë ata që shisnin dhe blinin në tempull dhe përmbysi tryezat e këmbyzve të parave dhe ndenjset e shitësve të plumbave. Dhe u tha atyre, është shkruar, shtëpia ime do të quhet shtëpi lutjeje, por ju e bët shpell kusarësh. Dhe ju afruan ati të verbër dhe të qalë në tempull, dhe a i shëroj. Por kur e priftërin dhe skribët, kur pan mrekullit që a i kishte bërë dhe fëmije që brauritin në tempull duke thanë, Hosana birit të Davidit, u indinjuan dhe i thanë, apo të gjënë që farë thonë këta? Por Jezusi u tha atyre, po, a nuk keni lexuar kur nga gojat e vegjilve dhe foshnjave në gji ti ke përgatitur lavdi? Dhe, si i la ata, doli nga qyteti për në Betani, dhe atje kaloi natën. Por në mëngjes, kur po kthehej në qytet e mori uria, dhe gjatë rrugës pa një fik dhe ju afrua, nuk gjeti asgjë në të përveç gjetheve. Dhe i tha, mos u bëft më fryt prej teje për jetë, dhe fiku tha më një herë. Dhe kur e pan këtë, dishepujt u çuditën dhe thanë, qysh u tha fiku në qast? Por Jezusi duke përgjigjur tha atyre, në të vërtet ju them që, o të keni besim dhe të mos dyshoni, do të bëni jo vetëm ato që ju bë fikut, por edhe nëse i thoni këti mali, i që ande dhe hidhu në det, atëherë do të bëhet. E gjithçka të kërkoni në lutje, duke besuar, do ta merrni. Kur erdhi në tempull, krepriftërinë dhe pleqtë e popullit ju afruan, ndërsa jepte mësim dhe i than,
me që pushteti bën këto gjëra dhe kush ta ka dhënë këtë pushtet? Dhe Jezusi, duke përgjigjur, u tha atyre, edhe unë do t'ju bëj një pyetje dhe në qofë se do t'me përgjigjeni, edhe unë do t'ju them me që pushteti bëj këtë gjëra. Pa gëzimi i gjonit nga ishte, ka qjellja po nga njerësit, dhe ata arsyetonin midis tyre duke thënë, po t'i themi nga qjelli, do t'na thotë, përse atëherë nuk i besuat, por në qofë se i themi nga njerëzit, kemi fri nga turma, sepse të gjithën ban gjonin për profet. Dhe ju përgjigjën Jezusi duke thënë, nuk e dim. Atëherë, ajo tha atyre, asu nuk do t'ju them me që pushteti bëj këto. Por ju që mendoni, një njeri kishte dy bijë dhe duke afruar të parit, tha, birë, shko sot të punosh në vreshtin tim. Por ajo përgjigjë dhe tha, nuk dua, por më vonë i penduar, shkoj. Dhe ju afrua të dytit dhe i tha të njëjtën gjë, dhe ajo përgjigjë dhe tha, po, i në zot, por nuk shkoj. Cili nga të dy e kreu vullnetin e të atit? Ata i than, i pari. Jezus ju tha atyre, në të vërtet ju them, se ta grambletësit dhe kurva të shkojnë para jush në mbretërinë e Perëndis. Sepse gjoni erdi të kju në rrugën e drejtësis, dhe ju nuk i besuat, besa ta grambletësit dhe kurva t'i besuan. Por ju, pasi pat këto gjëra, nuk u penduat pasaj për t'i besuar. Dhe gjoni një shëmbëtyr tjetër. Ishte një farë zotë shtëpie, i cili mbodhi një vreshtë, dhe e rrethoi atë me gardh dhe gërmoi atë një vend për shtrydhësen e rrushit, dhe ndërtoi një kull dhe u abesoi disa veshtarve dhe u nis në vend të huaj. Dhe kur u afrua koha e të vjelave, ai dërgoi shërbëtorët e vetë vreshtarët për të marrë frutat e tij. Dhe vreshtarët i kapën shërbëtorët e tij, njërin e rrahën dhe një tjetër e vran dhe një tjetër e vran me gur. Përsëri, ai dërgoi shërbëtorë të tjerë, në shumë se të parët dhe këta vreshtarët i trajtuan në të njëjtën mënyrë. Por në fund ai dërgoi atyre birin e vet duke thënë, do t'u vi turp nga imbir. Por vreshtarët, kur e pan të birin, i tha njëri tjetrit, ky është trashëgimtari, e jani, ta vrasin dhe ta përvecojnë trashëgiminë e tij. Dhe e kapën, e nxorën jashtë nga vreshti dhe e vran. Kur të vi, pra, i zoti i vreshtit, çfarë do të bëj këtyre vreshtarëve? Ata i thanë, ai do t'i vras keqes ata të këqij dhe do t'u abesoj vreshtin vreshtarëve të tjerë, të cilët do t'ja japin frutat në kohën e vet. Jezusi u tha atyre, a nuk keni lexuar kurrë në shkrimet, guri, që ndërtuesit e hodhën poshtë, ai u bë guri i qoshes. Nga Zoti u bë kjo dhe është e mrekullueshme në sy tan? Prandaj po ju them se juve do t'ju hiqet mbretëria e Perëndis dhe do t'i jepet një kombi që do t'i jap fryt. Dhe ai që do të bjerë mbi këtë gurë do të bëhet cop-cop. Por ai mbi të cilin do të bjerë ai do ta thërmoj. Dhe kur e priftonin dhe farisejt, kur i dëgjuan shëndukturat e ti, e kuptuan se po fliste për ta. Dhe kërkonin ta kapnin, por kishin fri nga turmat, sepse mbanin si profet. Mateu, kapitulli 22. Dhe Jezusi nisi përsëri të flasë atyre me shëndukturë, duke thënë, mbretëria e qeve i ngjan një mbreti, i cili përgatiti dasmën në të birit, dhe dërgoi shërbëtorët e vet për të thirrur të ftuarit në dasmë, por nuk deshën të vinë. Dërgoj përsëri shërbëtor të tjerë duke thënë, u thoni të ftuarve, ja e bëra gati drekën time, demat e mi dhe baktia ime e majmur janë therur dhe gjithçka është gati, e janë në dasmë, por ata, pa e përfilur, shkuar. Dikush në arën e vetë e dikush në punët e veta. Dhe të tjerët, mbasi kapën shërbëtorët e ti, i shanë dhe i vranë. Mbreti atëherë, kur dëgjoi këtë, u zemërua dhe dërgoi ushtritë e tij për të shfarosur ata gjaksor dhe dogjë qytetin e tyre. Atëherë u tha shërbëtorëve të vet, dasma është gati, por të ftuarit nuk ishin të denjë. Shkoni pra, në udhë kryqe dhe ftoni në dasmë këdo që të gjeni. Dhe ata shërbëtor dolën në për rrugë, lodhën të gjithë ata që gjetën, të këqij dhe të mirë, dhe vendi i dasmës u mbush me të ftuar. Por kur mbreti hyri për të parë të ftuarit, vuri re aty një njeri që nuk ishte veshur rrobë dasme. Dhe i tha, mik, si hyre këtu pa pasur rrobë dasme? Da i mbylli gojën. Ate e mbretu tha shërbëtorve, lidheni këmbë duar, kapeni dhe hidheni në ersirat e jashtme. Atje du të jetë e qara dhe kërcëllim dhëmbësh, sepse shumë janë të thirrur, por pak të zgjedhur. Ate e farisejt u veçuan dhe bënin këshill se si ta zinin gabim në fjalë. Dhe i dërguan dishepujt e tyre bashkë me Herodianët për t'i thënë, mësues, e dim se i vërtet dhe që mëson udhën e Perëndis në të vërtet, pa marrë parasysh njeri,
sepse nuk shikon pamjen e jashme të njerëzve. Na thuaj pra, si e mendon, a është e lishme të jepet taksa Cezarit apo jo? Por Jezusi, duke njohur ligësinë e tyre, tha, pse më tundoni, o hipokrit? Më tregoni monedhën e taksës. Atëherë i solli një denar. Dhe ju tha atyre, e kujt është kjo fytyrë dhe ky mbishkrim? Ata i than, e Cezarit. Atëherë ju tha atyre, jepini pra Cezarit atë që i përket Cezarit dhe Perëndis atë që i përket Perëndis. Dhe ata, kur e dëgjuan këtë, u mrekulluan dhe e lanë dhe ikën. Po atë ditë erdhën tek ai saducejt, të cilët thonë se nuk ka ringjallje dhe pyetën duke thënë, mësues, Mesiu ka thënë, nëse dikush vdes pa patur fëmijë, i vëllai le të martohet me gruan e tij dhe të ngjall pasardhës vëllait të tij. Por ndër ne ishin 7 vëllezër, i pari u martua dhe vdiq, dhe duke mos pasur pasardhës, ja la gruan vëllait të vet. Kështu edhe i dyti dhe i treti, deri tek i shtati. Por në fund të të gjithëve, vdiq edhe gruaja. Në ringjallje pra, e kujt nga këta të 7 do të jetë gruaja, sepse të gjithë e patën atë. Por Jezusi, duke përgjigjur, tha atyre, ju gaboni, sepse nuk e njihni as shkrimin, as pushtetin e Perëndis. Sepse në ringjallje, as martohen, as martojnë, por janë si engjëjt e Perëndis në qiell. Por, sa për ringjalljen e të vdekurve, a nuk e keni lexuar që është thënë nga Perëndia kur thotë, unë jam Perëndia e Abrahamit, Perëndia e Isakut dhe Perëndia e Jakobit? Perëndia nuk është Perëndia e të vdekurve, por i të gjallëve. Dhe turmat, kur i dëgjuan këto, habiteshin nga doktrina e tij. Por farisejt, kur dëgjuan se ai ua kishte zënë gojën saducejve, mblodhën tokë. Dhe një nga ata, mësues i ligjit, e pyeti për ta tunduar dhe tha: "Mësues, cili është urdhërimi i madh në ligj?" Jezusi i tha: "Duaj Zotin, Perëndin tënd me gjithë zemrën tënde dhe me gjithë shpirtin tënd dhe me gjithë mendjen tënde. Ky është urdhërimi i parë dhe i madh." Dhe i dyti, ngjashëm me këtë, është: duaj të afërmin tënd për si vetveten. Nga këto dy urdhërime varet i tërë ligji dhe profetët. Por, kur mblodhën farisejt, Jezusi i pyeti duke thënë: "Ç'mendoni ju për Krishtin, biri i kujt është?" Ata i thanë: "I Davidit." Ai u tha atyre: "Si pra Davidi në frymë e quan Zot, duke thënë: Zoti i ka thënë Zotit tim: ulu në të djathën time, derisa ti vë armiqtë tu si stol të këmbëve të tua." Në qoftë se Davidi, pra, e quan Zot, si mund të jetë biri i tij? Dhe asë nuk ishte në gjendje të përgjigjej atij qoftë edhe një fjalë, bile që nga ajo ditë askush nuk guxoi më ta pyes. Mateu, kapitulli 23. Atëherë Jezusi foli turmave dhe dishepujve të vet, duke thënë: "Skribët dhe farisejt ulën mbi katedrën e Mosijut. Zbatoni pra dhe bëni gjithçka t'ju thonë të zbatoni, por mos bëni sipas veprave të tyre, sepse flasin dhe nuk bëjnë, sepse lidhin bartë të rënda dhe të vështira për të mbajtur, dhe i vënë mbi shpatullat e njerëzve, por ata vetë nuk duan të luajnë as gishtin e tyre. Por të gjitha veprat e tyre i bënë që të shihen nga njerëzit, i zjerojnë filateritë e tyre dhe i zmadhojnë thekët e rrobave të tyre. Duan kryet e vendit në gostira edhe vendet e para në sinagoga, si edhe përshëndetjet në sheshe dhe të quen rabi, rabi nga njerëzit. Por ju mos lejoni që t'ju quen rabi, sepse vetëm një është mësuesi juaj, Krishti, por ju të gjithë jeni vëllezër. Dhe mbi tokë mos quani askënd atë tuaj, sepse vetëm një është atë juaj, ai që është në qej. As mos lejoni që t'ju quen mësues, sepse vetëm një është mësuesi juaj, Krishti. Por më i madhi për jush, letjetë shërbëtori juaj. Por kush do të lartësoj veten, do të ulet, dhe kush do të përul veten, do të lartësohet. Por mirë ju, o skrip dhe farisejn hipokrit, sepse mbyllin mbretërinë e qiellve para njerëzve, sepse as ju nuk hyni, as nuk i lini të hynë ata që janë për të hyrë. Mirë ju, o skrip dhe farisejn hipokrit, sepse gllabëroni shtëpitë të vejave dhe për syë faqe bëni lutje të gjata. Për këtë arsye, ju do të merrni një dënim më të madh. Mirë ju, o skrip dhe farisejn hipokrit, sepse përshkoni detin dhe dhejën për të bërë një proselit, dhe kur bëhet, e bëni atë birë të ferrit dy herë më shumë se ju. Mirë ju, udhëheqës të verbër, që thoni: kushdo që betohet për tempullin, s'është gjë, por kushdo që betohet për arin e tempullit, detyrohet. Të marrë dhe të verbër,
sepse cili është më i madh, ari apo templi që shenjtëron arin? Dhe kushdo që betohet për altarin, s'është gjë. Por kushdo që betohet për dhuratën që është mbi të, detyrohet të marrë dhe të verbër, sepse cila është më e madhe, oferta apo altari që shenjtëron ofertën? Ai pra që betohet për altarin, betohet për të dhe për çdo gjë që është përmbi të. Dhe ai që betohet për tempullin, betohet për të dhe për atë që banon atje. Dhe ai që betohet për qiellin, betohet për fronin e Perëndisë dhe për atë që është ulur mbi të. Mirë ju, skribë dhe farisejë hipokrit, sepse ju llogaritni të dhjetën e mendrës, të koprës dhe të barit të gjumit, dhe lini pasdore gjërat më të rëndësishme të ligjit, gjyqin dhe mëshirën dhe besimin. Këto duhet i bëni edhe ato të mos i lini. Udhëheqës të verbër, që sidni mushkonjën dhe kapërdini dhe ven. Mjerë ju, skribë dhe farisejë hipokrit, sepse pastroni anën e jashtme të kupës dhe të pjatës, ndërsa përbrenda janë plot me grabitje dhe mos përmbajtje. Farisej i verbër, pastro më parë të brendshmen e kupës dhe të pjatës, që edhe jashtmja të bëhet e pastër. Mjerë ju, o skribë dhe farisejë hipokrit, sepse në gjani varreve të zbardhuara, që nga jashtë duken të bukur, por brenda janë ploteshtra të vdekurish dhe gjithvarë pa pasërtish. Kështu edhe ju nga jashtë, u duken një njerëzve si të drejtë, por për brenda jeni plot hipokrizi dhe pa udhësi. Mirë ju, o skribë dhe farisejë hipokrit, sepse ndërtoni varrezat e profetëve dhe zbukuroni monumentet e të drejtëve, dhe thoni, po të kishim qenë në kohën e etërve tanë, nuk do të ishim pjesëtar me ta në gjakun e profetëve. Kështu që, ju dëshmoni për veten tuaj, se jeni bite atyre që vran profetët, dhe ju e mbushni masën e etërve tuaj, o gjarë përin, o pjellë në përkash, si do t'i shpëtoni gjykimit të ferrit? Prandaj, jamë po ju dërgoj profet, dietar dhe skrip, dhe ju disa prej tyre do t'i vritin dhe do t'i kryqëzoni, disa të tjerë do t'i fshikulloni në sinagoga tuaja dhe do t'i përndishni nga një qytet në tjetrin, që të bjerë mbi ju gjithë gjaku i drejti derdhur mbi dhe, nga gjaku i të drejtit Abel, deri te gjaku i Zakarias, birit të Barakias, që ju e vran ndërmjet tempullit dhe altarit. Në të vërtetë po ju them se të gjitha këto gjëra do të bien mbi këtë brez. Jeruzalem, Jeruzalem, që i vret profetët dhe i vret me gur ata që të janë dërguar. Sa herë kam dashur të mbledh bitet tu, ashtu siç i mbledh klot shkallëzosh të vet nën krah, por ju nuk deshët. Ja, shtëpia juaj po ju lihet e shkret. Sepse un po ju them se tash e tutje nuk do të më shihni më derisa të thoni, bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Mateu, kapitulli 24. Dhe kur Jezusi doli nga tempulli dhe po largohej, dishepujt e tij u afruan për t'i treguar ndërtesat e tempullit. Por Jezusi u tha atyre, a nuk i shikoni të gjitha këto? Në të vërtet po ju them se këtu nuk do të mbetet asnjë gur mbi gur që nuk do të rënohet. Por, kur ai ul në malin e ullinjve, dishepujt e vet ju afruan më një anë dhe i than, na thuaj, kur do të ndodhin këto? Dhe cila do të jetë shenja ardhjes së atë dhe mbarimit të botës? Dhe Jezusi duke përgjigjur tha atyre, ruhuni se mos ju mashtron do kush, sepse shumë do të vinë në emrin tim duke thënë, unë jam Krishti, dhe do të mashtrojnë shumë njerëz, por do të dëgjoni të flitet për luftëra dhe për ushtima luftërash. Ruhuni të mos trembeni, sepse të gjitha këto duhet të ndodhin, por ende s'është mbarimi. Do të ngrihet pra komb kundër kombi dhe mbretëri kundër mbretërie, dhe do të ketë zibuke dhe murtaj dhe tërmete në vende të ndryshme. Por të gjitha këto do të jenë vetëm fillimi i dhëmbjeve të lindjes. Atëherë do t'ju dorëzojnë në mundime dhe do t'ju vrasin. Dhe të gjithë kombet do t'ju urrejnë për shkak të emrit tim. Dhe atëherë shumë do të skandalizohen, do t'a trathojnë njëri tjetrin dhe do të urrejnë njëri tjetrin. Dhe do të ngrihen shumë profetë të rrejmë dhe do të mashtrojnë shumë njerëz. Dhe duke qenë se paudhësia do të shumohet, shumë kujt do t'i ftohet dashuria, por ai që do të ngulmoj deri në fund, do të shpëtohet. Dhe ky ungjilli i mbretërisë do të predikohet në gjithë botën si një dëshmi për gjithë kombet, dhe atëherë do të vijë mbarimi. Kur të shihni pra në verinë e shkretimit, që është parathën nga profeti Daniel, që qëndron në vendin e shenjtë, ku shlexon leta kuptoj, atëherë ata që janë në Jude, leta rratisë ndër male. Kush ndodhet mbi tarrac, të mos zbresë për të marrë diçka në shtëpinë e vet. Dhe kush është ndër ara, të mos kthehet mbrapa për të marrë mantelin e tij. Por mirë gratë shtatzëna dhe ato që do t'u japin gjithë fëmijëve në ato ditë.
dhe lutuni që arratia juaj të mos ndodhë në dimër, as në shabat, sepse atëherë do të kenë një mundi majsh të madhë, sa nuk ka ndodhur që nga krijimi i botës e deri më sot, dhe as nuk do të ketë më kur. Dhe, po të mos shkurtoheshin ato ditë, as një mish nuk do të shpëtonte, por për shkak të zgjedhurve, ato ditë do të shkurtohen. Atëherë, në që se dikush do t'ju thotë, ja, Krishti është këtu, ose është atje, mos i besoni. Sepse do të ngrihen krishtër të rrem dhe profet të rrem, dhe do të bëjnë shenja të mëdha dhe mrekulli, aq sa ti mashtrojnë, në mundet edhe të zgjedhurit. Ja, unë ju paralajmërova. Pra, në qovë se ju thonë, ja, është në shkëdëtir, mos shkoni atje. Ja, është në dhomat e fshehta, mos u besoni. Sepse, si vetëtima që del nga lindja dhe duke deri në perëndim, kështu do të jetë dhe ardhja e birit të njeriut. Sepse ku do ketë kërma, aty do të mbidhen shqiponjat. Por, fill pas pikëllimit të atyre ditëve, djeli do të erret dhe hëna nuk do të jap dritën e vet, dhe yje do të bie nga qielli dhe fuqitë e qielit do të tronditen. Dhe atëherë do të duket në qell shenja e birit të njeriut. Dhe atëherë të gjitha fiset e dhellë do të mbajnë zi dhe do ta shohin birin e njeriut duke ardhur mbi rrethet e qiellit me fuqi dhe lagdi të madhe. Dhe ai do t'i dërgojë engjëjt e vet me tingull të fuqishëm borie. Dhe ata do t'i mbledhin të zgjedhurit e tij nga të katër errat nga një skaj qiellit të tjetri. Por mësoni nga fiku këtë shëmbëtyr. Kur tashmë degët e ti një mësohen dhe nxjerrin gjethet, ta dini se vera është afër. Kështu edhe ju, kur të shihni të gjitha këto gjëra, ta dini se është afër, madje të dera. Në të vërtetë po ju them se ky brez nuk do të kalojë derisa të bëjnë të gjitha këto. Qielli dhe toka do të kalojnë, por fjalët e mia nuk do të kalojnë. Por sa pra të ditë dhe pra të orë, askush se di, as engjëjt e qeve, por vetëm ati im. Por, ashtu si që në ditët e Noeut, kështu do të jetë edhe në ardhjën e birit të njeriu. Sepse, ashtu si që ishin në ditët për para për mbytjes, hanin dhe pinin, martoheshin dhe martonin, dhe në ditën që Noeu hyri në ardhë, dhe nuk kuptuan asgjë, derisa erdhi për mbytja dhe i hoqi të gjithë. Kështu do të jetë edhe në ardhjën e birit të njeriu. Atëherë dy do të jenë në ardhë, një do të merret dhe tjetri do të lihet. Dy gra do të bluan një mulli, njëra do të merret dhe tjetra do të lihet. Rini zgjuar, pra, sepse nuk e dini në cilën orë do të vi Zoti juaj. Por dijeni këtë, se ta dinte i Zoti shtëpisë në çfarë ore të natës do të vi vjedhësi, do të rinte zgjuar dhe nuk do t'i lejonte të shpërthejë shtëpia. Prandaj dhe ju jeni gati, sepse biri njeriu do të vi në atë orë, kur ju nuk mendoni. Cili është, pra, ai shërbëtor besnik dhe mençur, që Zoti i tij e caktoi për mbi shtëpiarët e vet për të dhënë ushqimin në kohë? Luma e shërbëtor që, kur të kthehet zotëria e tij, e gjen duke bërë kështu. Në të vërtetë po ju them se do ta vër mbi gjithë gjën e tij. Por, nëse ky shërbëtor i keq thotë në zemër të vet, Zoti im vonon të vi, dhe fillon të rrap bashkë shërbëtorët dhe të hajë të pi me pianecët, i Zoti i këtij shërbëtori do të vinë atë ditë që ai nuk e pret dhe në atë orë që ai nuk e di. Edhe do ta ndajë më dysh dhe do t'i vër pjesën e tij me hipokritët. Atje do të jetë qara dhe kërcëllim dhëmbësh. Mateu, kapitulli 25. Atëherë mbretëria e qejve do të ngjajë 10 virgjëreshave, të cilat i morën llambat e tyre dhe i dolën para dhëndrit. Por 5 nga ato ishin të mençura dhe 5 budallaçka. Ato që ishin budallaçka, ku morën llambat e tyre, nuk morën me vete vaj. Kurse të mençurat, bashkë me llambat e tyre, morën edhe vaj në enët e tyre. Por, duke qenë se dhëndri po vononte, dremitën të gjitha dhe i zuri gjumi. Por aty nga mesnata u dëgjua një britmë. Ja, po vjen dhëndri, i dilni para. Atëherë të gjitha ato virgjëreshat u ngritën dhe stolisën llambat e tyre. Por budallaçka do thanë të mençurave, na jepni nga vaji juaj, sepse llambat tona po na fiken. Por të mençurat, duke u përgjigjur, thanë: jo, se mos nuk mjafton për ne dhe për ju. Më mirë shkoni te tregtarët dhe blini vet. Por kur ato shkuan ta blejnë, erdhi dhëndri. Dhe ato që ishin gati, hynë bashkë me të në dasmë, dhe dera u mbyll. Por më pas erdhën edhe virgjëreshat e tjera, duke thënë: Zot, Zot, hapna. Por ai, duke u përgjigjur, tha: në të vërtetë po ju them se nuk ju njoh. Rrini zgjuar, pra, sepse nuk e dini as ditën, as orën në të cilën vjen biri njeriut. Sepse mbretëria e qejve është një njeri që, kur po nisej për në vend të huaj, i thirrri shërbëtorët e tij
dhe u besoi pasurit e veta. Dhe njërit i dha 5 talenta dhe tjetri 2 dhe një tjetri 1, se cili si pas zotosisë të ti, dhe fillu nisë për në vend të huaj. Por ai që kishte marrë të 5 talenta të shkoj dhe trektoj me to dhe fitoj 5 talenta të tjerë. Po ashtu edhe ai që kishte marrë 2 talenta, fitoj edhe 2 të tjerë. Por ai që kishte marrë 1, shkoj, hapi një grop në dhe dhe e fsheu paran e Zotit të vet. Por mbas një kohe të gjatë, u kthye i Zoti atyre shërbëtorve dhe i bëri llogarit me ta. Dhe ai që kishte marrë të 5 talentat erdhi dhe i solli 5 të tjerë, duke thënë: Zot, ti më besove 5 talenta. Ja, me ato fitova 5 talenta të tjerë. Dhe i Zoti i tha: Të lumtë, shërbëtori i mirë dhe besnik. Ishe besnik mbi pak gjëra, unë do të të vëmë mbi shumë gjëra. Hyrë në gëzimin e Zotit tënd. Por erdhi edhe ai që kishte marrë të 2 talenta dhe tha: Zot, ti më besove 2 talenta. Ja, me ato fitova 2 talenta të tjerë. I Zoti i tha: Të lumtë, shërbëtori i mirë dhe besnik. U tregove besnik mbi pak gjëra. Unë do të të vëmë mbi shumë gjëra. Hyrë në gëzimin e Zotit tënd. Po kështu erdhi edhe ai që kishte marrë vetëm 1 talent dhe tha: Zot, e dija se je njeri i ashpër, që korr ku nuk e mbjell dhe mbledh ku nuk e shpëndar. Dhe pata frikë dhe shkova dhe e fsheja talentin tënd në tokë. Ja ku e ke tëndin. Dhe i Zoti duke ju përgjigjur i tha: Shërbëtori lik dhe përtac. Ti e dije se unë korr atje ku nuk kam mbjell dhe mbledh aty ku nuk kam shpëndar. Ti duhet ta kishe vënë paranë time te këmbyesit e parave dhe kështu në thimin tim do ta kisha marrë timin me interes. Ja merrni pra këti talentin dhe ja jepni ati që ka 10 talenta, sepse ati që ka do t'i jepet dhe do t'i teproj, por ati që nuk ka do t'i merret edhe ajo që ka. Dhe shërbëtorin e pavler hidheni në errësirën e jashtme, atje do të jetë e qara dhe kërcëllim dhëmbësh. Dhe kur të vi biri njeriut në lavdinë e ti dhe gjithëngjit e shenjtë bashkë me të, atje do të ulet mbi fronin e lavdisë së vet, dhe të gjitha kombet do të mbidhen para ti, dhe ai do t'i ndaj njëri nga tjetri ashtu si ndan bariu delet nga cjept, dhe delet do t'i vërë në të djathtë të ti dhe cjept në të majtë. Atëherë mbreti do t'u thot atyre që do të jenë në të djathtë të ti: Ejani, të bekuar të ati tim, trashëgoni mbretërinë që u bë gati për ju që nga themelimi i botës, sepse pata uri dhe më vatë për të ngrënë, pata etje dhe më vatë për të pirë, isha i huaj dhe më pritët, isha i zhveshur dhe më veshët, isha i sëmur dhe ju më vizituat, isha në burg dhe erdhë të kun. Atëherë të drejtë do t'i përgjigjen duke thënë: Zot, kur të pam të uritur dhe të dham për të ngrënë, ose të etur dhe të dham për të pirë, dhe kur të pam të huaj dhe të pritëm, ose të zhveshur dhe të veshëm, dhe kur të pam të sëmur, ose në burg dhe erdhëm të ti, dhe mbreti, duke i përgjigjur do t'u thotë: Në të vërtet po ju them, për aq sa e keni bërë këtë ndonjëri prej këtyre vëllezërve të mi më të vegjël, ma keni bërë mua. Atëherë do t'u thotë edhe atyre që do të jenë të majtë: Largohuni nga unë, të mallkuar, në zjarr të përjetshëm, të përgatitur për djallin dhe engjëjt e tij, sepse pata uri dhe nuk më dhatë për të ngrënë, pata etje dhe nuk më dhatë për të pirë, isha i huaj dhe nuk më pritët, i zhveshur dhe nuk më veshët, i sëmur dhe në burg dhe nuk erdhët të më shihni. Atëherë dhe ata do t'i përgjigjen duke thënë: Zot, kur të pam të uritur ose të etur, ose të huaj, ose të zhveshur, ose të sëmur, ose në burg dhe nuk të shërbyem, atëherë do t'u përgjigjet atyre duke thënë: Në të vërtet ju them, për aq sa nuk ja keni bërë këtë ndonjërit prej këtyre më të vegjëlve, nuk ma keni bërë as mua, dhe ata do të shkojnë në mundim të përjetshëm, dhe të drejtët në jetën e përjetshme. Mateu, kapitulli 26. Dhe ndodhi që, mbas Jezusi mbaroi të gjitha këto fjalime, u tha dishepujve të vet: Ju e dini se pas dy ditësh është Pashka dhe biri njeriu do të dorëzohet që të kryqëzohet. Atëherë kryepriftërinjt dhe skribët dhe pleqtë e popullit u mblodhën në pallatin e kryepriftit që quhej Kajafa. Edhe bënin këshill për ta zënë Jezusin me dredhi dhe ta vrasin. Por thoshin: Jo gjatë festës, që të mos bënte një trazir në popull. Tani, kur Jezusi ishte në Betani, në shtëpinë e lebrozit Simon, i afrua një grua që kishte një enë alabastri me vaje rëkëndshëm shumë të kushtueshëm dhe e derdhi mbi kokën e tij, kur ai po rrinte në tryez. Kur e pan këtë gjë, dishepujt e tij u ndinjuan dhe thanë: Pse gjithë kjo shka për derdhje? Sepse ky vaje rëkëndshëm mund të shite shumë shtrenjtë para t'u jepeshin të varfërve. Por Jezusi e mori vesh dhe u tha atyre:
Pse mundoni këtë grua? Sepse ajo kreu një vepër të mirë ndaj meje. Sepse të varfrit do t'i keni për herë me ju, por mua nuk do t'më keni për herë. Sepse, duke derdhur këtë vajë rëkëndshëm mbi trupin tim, ajo e bëri për ta përgatitur trupin tim për varrim. Në të vërtetë po ju them se kudo që do të predikohet ky ungjill në të gjithë botën, do të tregohet edhe çfarë bëri kjo grua në përkujtim të saj. Atëherë një nga të 12-tët, i quajtur Judas Iskarioti, shkoi te kryepriftërinjt dhe u tha atyre: "Çfarë do të më jepni që unë t'ju adërzoj?" Dhe ata vendosën për 30 copa argjendi. Dhe qysh atëherë ai kërkonte rastin për ta tradhtuar. Por ditën e parë të ndormëve, dishepujt i afruan Jezusit dhe i thanë: "Ku dëshiron të të përgatisin për të ngrënë Pashkën?" Dhe ai tha: "Shkoni në qytet e filani dhe thoni: Mësuesi thot, koha ime është afër, do ta bëj Pashkën te ti bashkë me dishepujt e mi." Dhe dishepujt bën ashtu siç i kishte urdhëruar Jezusi dhe përgatitën Pashkën. Dhe kur u ngrys, ai ul në tryezë bashkë me të 12-tët. Dhe ndërsa po hanin, tha: "Në të vërtetë po ju them se një nga ju do të më tradhtojë." Dhe ata u pikolluan shumë dhe secili prej tyre filloi të thotë: "Mos jam unë, Zot." Dhe ai duke përgjigjur, tha: "Ai që ka ngjyrë bashkë me mua dorën në çanak, ai do të më tradhtojë. Vërtet biri njeriu shkon siç është shkruar për të. Por mirë ai njeri përmes të cilit biri njeriu dorëzohet. Për këtë njeri do të ishte më mirë që ai të mos kishte lindur fare." Por Juda, ai që do ta tradhtonte, u përgjigj dhe tha: "Rabi, mos jam unë." A i tha: "Ti po thua." Dhe ndërsa ta po hanin, Jezusi mori bukën dhe e bekoj, dhe e theu, dhe u adha dishepujve dhe tha: "Merrni, hani, ky është të trupi im." Dhe mori kupën dhe falenderoj, dhe u adha atyre duke than: "Pini prej ti të gjithë, sepse ky është gjaku im, gjaku i beslidhjes së re, i cili është derdhur për shumë veta për faljen e mëkateve. Por unë po ju them se që tani e tutje nuk do të pimë nga ky fryt i ardhis, deri në atë ditë kur, bashkë me ju, do të api të re në mbretërinë e atit tim." Dhe, mbasi kënduan një himn, dolën jashtë te mali ullinjve. Atëherë Jezusi u tha atyre: "Këtë natë të gjithë ju do të skandalizojni në mua, sepse është shkruar: Do të godas bariun dhe delet e tufës do të shpërndahen. Por, mbasi të jem gjallur, do të shkoj përpara jush në Galile." Atëherë Pietri duke përgjigjur i tha: "Edhe sikur të gjithë të skandalizojnë me ty, unë nuk do të skandalizojnë kur." Jezusi i tha: "Me të vërtet po të them se këtë natë, para se të këndoj gjeli, do të më mohosh 3 herë. Pietri i tha: "Edhe sikur të duhet të vdisja bashkë me ty, nuk do të të mohoj kurrësi." Pashtu than edhe të gjithë dishepujt. Atëherë Jezusi shkoi bashkë me ta në një vend që quhej Getsemani dhe u tha dishepujve: "Uluni këtu, gjesa të shkoj atje dhe të lutem." Dhe mori me vete Pietrin dhe të dy djemtë e Zebedeut dhe filloi të trishtojë dhe të kishte ankth të madh. Atëherë ai u tha atyre: "Shpirti im është thellësisht i trishtuar deri në vdekje. Qëndroni këtu dhe rrini zgjuar bashkë me mua." Dhe si shkoi pak përpara, ra me fytyrë për dhe lutej duke thënë: "Ati im, nëse është e mundur, largoje prej meje këtë kupë. Megjithatë, jo si dua unë, por si do ti." Dhe vjen te dishepujt dhe i gjen duke fjetur, dhe i thot Pietrit: "Kështu pra, nuk mundu të rrini zgjuar me mua të paktën për 1 orë? Rrini zgjuar dhe lutuni që të mos bini në tundim, sepse fryma është gati, por mishi është i dobët." U largua përsëri për herë të dytë dhe u lut duke thënë: "Ati im, në qoftë se nuk është e mundur që kjo kupë të largohet prej meje, pa e pirë, u bëftë vullneti yt." Dhe erdhi dhe i gjeti përsëri duke fjetur, sepse sytë u ishin rënduar. Dhe, mbasi i la ata, u largua përsëri dhe u lut për herë të tretë, duke thënë të njëjtat fjalë. Atëherë vjen te dishepujt e vet dhe u thotë: "Flini tani dhe pushoni. Ja u afrua ora dhe biri njeriu do të dorëzohet në duart e mëkatarëve. Çohuni, të shkojmë. Ja, ai që po më tradhton është afër." Dhe ndërsa ai ende po fliste, ja Juda, një nga të 12-tët, erdhi dhe bashkë me të një turmë e madhe me shpata dhe me shkopinj, e dërguar nga kryepriftërinë dhe nga pleqtë e popullit. Por ai që e tradhtonte u kishte dhënë atyre një shenjë, duke thënë: "Atë që do të puth, ai është. Kapeni." Dhe menjëherë ju afroi Jezusi dhe i tha: "Përshëndetje, mësues." Dhe e puthi. Dhe Jezusi i tha: "Mik,
për çfarë je këtu? Atëherë ata ju afruan, vënë duart mbi Jezusin dhe e zunë. Dhe ja, një nga ata që ishte me Jezusin, zjati dorën, nxori shpatën e vetë, goditi shërbëtorin e kryepriftit dhe ja preu veshin. Atëherë Jezusi i tha, feje shpatën tënde në vendin e vetë, sepse të gjithë ata që rrokin shpatën, prej shpatë do të humbasin. A kujton vallë se nuk mund t'i lutem tani atit tim, dhe i të më ndërgoj më shumë se 12 legjione engjësh? Po atëherë si do të përmbushesh në shkrimet, si pas të cilave duhet të ndodhë kështu? Në ato orë Jezusi u tha turmave, ju dolo të më zgjini mua me shpata dhe me shkopin, si kundër një kusari. E pra, çdo ditë rria ulur midis jush duke dhënë mësim në tempull dhe nuk më kapët. Por të gjitha këto ndodhen që të përmbushen shkrimet e profetëve. Atëherë të gjithë dishepujt e lanë dhe ikën. Dhe ata që kishin arrestuar Jezusin e çonte Kajafa, kryeprifti, u ishin mbledhur skribët dhe pleqt. Por Pietri ndoi që nga larg deri në pallatin e kryepriftit dhe mbasi hyri aty, ul bashkë me rojtarët për të parë fundin. Por kryepriftërin, pleqt dhe gjithë sinedri kërkonin ndonjë dëshmi të re me kundër Jezusit, që ta vrisnin, por nuk gjetën asnjë. Donë se u paraqitën shumë dëshmitar të rrenë, nuk e gjetën. Por në fund u paraqitën dy dëshmitar të rrenë, të cilët thanë, ky ka thënë, unë mund të aprish tempullin e Perëndis dhe të ndërtoj për 3 ditë. Dhe kryeprifti u çua dhe i tha, nuk po përgjigjesh fare për çka po dëshmojnë këta kundër teje? Por Jezusi heshti, dhe kryeprifti ju përgjigj dhe tha, po të përbej për Perëndin e gjallë të na thuash nëse ti je Krishti, biri i Perëndis. Jezusi i tha, ti e the, me gjitha të, po ju them se tani e tutje, do të ashini birin e njeriut, duke ndenjë në të djatë të fuqis, dhe duke ardhur mbi rete qelit. Atër kryeprifti i sheu robat e ti, duke than, a i blasfemoj, që na duen më ndëshmitarët? Ja, tani e dëgjuat blasfemin e ti, si ju duket, dhe ata, duke përgjigjur, than, a i është fajtor për vdekje. Atëherë përshtynë në fytyrë dhe goditën me grushta, dhe disa të tjerë i ranë me shuplaka, duke thënë, o Krisht, na profetizo, cili është ai që të ra? Por Pietri ndenjë për jashta, në obord dhe një shërbëtore ju afrua duke thënë, edhe ti ishe me Jezusin, Galileasin. Por ai e mohoi për para të gjithve, duke thënë, nuk ditë që po thua. Dhe kur ai po ditë në hajat, e pa atë një shërbëtore tjetër dhe u tha të pranishmëve, edhe ky ishte me Jezusin, Nazarenasin. Dhe përsëri e mohoi me be, duke thënë, nuk e njoh atë njeri. Mbas pak edhe të pranishmit ju afruan dhe i than Pietrit, vërtet, edhe ti je një nga ata, sepse folura jote të tradhton. Atëherë ai nisi të mallkoj dhe të bëj be, duke thënë, nuk e njoh atë njeri. Dhe në atë çast këndoi gjeli. Atëherë Pietri kujtoi fjalën që i kishte thënë Jezusi, para se të këndoj gjeli, do të më mohosh 3 herë. Dhe si doli jashtë, qau me hidhërim. Mateu, kapitulli 27. Kur erdhi mëngjesi, të gjithë kryepriftërinë dhe pleqtë e popullit bënin këshill kundër Jezusit për ta vrarë. Dhe, mbasi e lidhën, e çuan dhe e dorëzuan te Ponc Pilati, qeveritari. Atëherë Juda, që kishte tradhtuar, por pas e Jezusi u dënua, u pendua dhe u aktheu kryepriftërinëve dhe pleqjve të 30 monedhat e argjendit, duke thanë, më katova duke tradhtuar gjakun e pafaj. Por ata thanë, po ne ç'na duhet, punë për ty. Dhe ai, mbasi hodhi copat e argjendit në tempull, u largua dhe shkoi e vari veten. Po kryepriftërinët morën monedhat e argjendit dhe thanë, nuk është e ligjshme ti vëmë në thesarin e tempullit, sepse është çmimi i gjakut. Dhe mbasi bën këshill, me këto monedha argjendi blenaren e poçarit për varrezat të huajve. Prandaj këtë are quajtën deri ditën e sotme, ara e gjakut. Atëherë u përmbush që ishte thënë përmes profetit Jeremia që thotë, dhe i morën të 30 monedhat prej argjendi, çmimin e atij që çmuan, siç u çmua nga bitë e Izraelit. Dhe i dhanë për arën e poçarit, ashtu si më urdhëroi Zoti. Dhe Jezusi qëndroi para qeveritarit, dhe qeveritari e pyeti duke thënë, a jeti mbreti i judejve? Dhe Jezusi i tha, ti po thua. Dhe kur ai u akuzua nga kryepriftërinë dhe pleqt, nuk u përgjigj fare. Atëherë Pilati i tha, a nuk po dëgjon sa gjëra po dëshmoj kundër teje? Por ai nuk ju përgjigj në asnjë fjalë, kështu që qeveritari u çudit shumë.
por me rastin e festës, qeveritarja kishte zakon t'i liron të popullin të burgosur, atë që ata kërkonin. Por kishin ato konjë të burgosur me nam, të quajtur Baraba. Krumblodhën njerëzit, Pilati u tha atyre, këdonit ju liroj, Baraban apo Jezusin, që quhet Krisht, sepse ai e dinte se atë ja kishin dorëzuar nga smira. Dhe ndërsa ishte ulur në fronin e gjyqit, gruaja e tij i çoi fjalë. Mos u përzjej as pak me çështjen e atij të drejti, sepse sot kam vuajtur shumë në ëndër për shkak të tij. Por kryepriftërinë dhe pleqt janë mbushur me mendjen turmës që të kërkonte Baraban dhe Jezusi të zhdukej. Dhe qeveritari duke përgjigjur u tha atyre, cilin nga të dy doni që t'ju liroj? Për ata than, Baraban. Pilati u tha atyre, ç'të bëj pra me Jezusin që quhet Krisht? Të gjithi than, të kryqëzohet. Por qeveritari tha, po ç'të keq që ka bërë? Një pa ta po bërtisin edhe më tepër, të kryqëzohet. Por Pilati, duke parë se nuk po arrinte gjë, mandje se po bëhej trazir, mori ujë dhe i lau duart para turmës, duke thënë, unë jam i pafaj për gjakun e këtij të drejti, shikojeni ju. Dhe gjithë populli duke përgjigjur tha, qoftë gjaku i tij mbi ne dhe mbi fëmijët tan. Atëherë u aliroi atyre Baraban, dhe mbasi e shikulloi Jezusin, u dorëzoi që të kryqëzohet. Atëherë ushtarët e qeveritarit, mbasi e çuan Jezusin në pretoriumin e qeveritarit, mlodhën rreth tij gjithë kohortën. Dhe, pasi e zhveshën, i vu një mantel të kuq të ndezur, dhe i thurën një kuror me ferra, ja vu në mbi krye dhe i dha një kallam në dorën e djathtë. Dhe, duke u gjunjëzuar për para ti, e përqeshin duke thënë, për shëndetje, o mbreti i udhëve. Pasaj e përshtyn, morën kallamin dhe i bini në kokë. Dhe, pasi e përqeshën, ja hoqën mantelin dhe e veshën me rrobat e ti, dhe e çuan për ta kryqëzuar. Dhe duke dalë, gjetën një njeri nga Kirena, që quhej Simon, të cilin e detyruan ta mbarte kryshin e Jezusit. Dhe, kur arritën në vendin që quhej Golgota, do me thënë vendi i kafkës, i dhanë të pi uthull të përzjerë me brerë, por a i, në basi e provoj, nuk deshi të pi. Për në basi kryqëzuan, i ndanë robat e ti duke edhur short, që të përmbushe e qishtë e thënë nga profeti, i ndanë dërmjetyre robat e mia, dhe odhën short në biveshën time, dhe ullën dhe eruanin atje, dhe për mbi kryet të ti, i vun gjithashtu shkakun e shkruar të dënimit të ti. Ky është Jezusi, mbreti i udhëve. Atëherë u kryqëzuan bashkë me të dy kusar, njëri në të djathtë dhe tjetri në të majtë. Dhe ata që kalonin andej e shanin duke tundur kokën dhe duke thënë, ti që e prish tempullin dhe ndërton për 3 ditë, shpëto veten tënde. Nëse e biri Perëndis, zbrit nga kryqi. Po ashtu, edhe kryepriftërinjtë, bashkë me skribët dhe me pleqt, duke e tallur, i thoshin, ai shpëtoi të tjerë dhe nuk mund të shpëtoj veten e tij. Në qoftë se është mbreti i Izraelit, le të zbres tani nga kryqi dhe ne do t'i besojmë. Ai ka besuar në Perëndin. Ai le ta shpëtoj tani në qoftë se do me të vërtet, sepse ka thënë, unë jam biri i Perëndis. Po ashtu e fyenin edhe kusarët që ishin kryqëzuar me të. Por, prej orës së 6 u bë errësirë mbi gjithë vendin deri në orën e 9. Por rreth orës së 9, Jezusi bërtiti me zë të lartë duke thënë, Eli, Eli, lama sabatani? Do me thënë, Perëndia im, Perëndia im, përse më ke braktisur? Dhe disa nga të pranishmit, kur e dëgjuan, thanë, ky po thërret Elia. Dhe në atë qas një nga ta vrapoj, dhe mori një sfungjer, edhe mbushi me uthull, dhe, mbasi e vuri në majtë një kallami, ja dha për të pirë. Por të tjerë thoshin, lëre, të shojmë nëse do të vijë Elia për ta shpëtuar. Dhe Jezusi duke bërtitur përsëri me zë të lartë, dha frymën. Dhe ja, veli i tempullit u shyhej në dy pjesë, nga maja deri në fund. Dhe toka u dro dhe shkëmbit u çan. Dhe varret u hapën dhe shumë trupa të shenjtëve që flinin u ringjallën. Dhe, të dalë nga varret mbas ringjalljes e Jezusit, hynë në qytetin e shenjtë u shfaqën shumë kujt. Por kryeqindësi dhe ata që me të ruanin Jezusin, kur pan tërmetin dhe me çfarë ndodhi, u trembën shumë dhe thanë, me të vërtet ky ishte biri i Perëndis. Ishin aty edhe shumë gra që vërenin nga larg. Ato i kishin ndjekur Jezusin nga Galilea për t'i shërbyer. Një disë tyre ishte Maria Magdalena dhe Maria, nëna Jakobi dhe Joseu, dhe nëna i bijve të Zebedeut. Edhe si u ngrys, erdhi një njeri i pasur nga Arimatea,
me emrin Jozef, i cili ishte edhe vetë dishepulli i Jezusit. Ai shkoi te Pilati dhe i kërkoi trupin e Jezusit. Atëherë Pilati dha urdhër që t'ia dorëzonin trupin, dhe Jozefi, pasi e mori trupin, e mbështoi me një çarçaf liri të pastër, dhe e vendosi në varrin e vet të ri, që kishte hapur në shkëmb, dhe rrokullisi një gurë të madh në hyrje të varrit dhe u largua. Por ishin atje Maria Magdalena dhe Maria tjetër, ulur përballë varrit. Por të nesërmen, që ishte mbas ditës së përgatitjes, dhe priftërin dhe farisejnë të mblodhen të Pilati, duke thanë: Zot, në ra në moment sa i mashtruesi, sa ishte gjallë, tha, pas tri ditësh do të ringjallem. Prandaj urdhëroi që varri të ruhet mirë deri në ditën e tretë, sa mos vinë dishepujt e tij natën ta vjedhin trupin dhe t'i thonë popullit: U ringjall prej së vdekurish. Kështu mashtrimi i fundit do të ishte më keq se i pari. Por Pilati u tha atyre: Rojen e keni, shkoni dhe siguroni varrin, si të dini. Dhe ata, pra, shkuan dhe mbasi avullosën gurin e siguruan varrin me roje. Mateu, kapitulli 28. Por pas shabatit, kur po zbarte dita e parë e javës, Maria Magdalena dhe Maria tjetër erdhën për të parë varrin. Dhe ja, ra një tërmet i madh, sepse engjëlli i Zotit zbriti nga qielli, erdhi, e rrokullisi gurin nga hyrja e varrit dhe ul mbi të. Por pamja e tij ishte si vetëtima dhe vesha e tij e bardhë si bora, dhe nga frika e tij, rojet u drodhën dhe u bën si të vdekur. Por engjëlli, duke përgjigjur grave, u tha atyre: Mos keni frikë, sepse e di se ju kërkoni Jezusin, që u kryqëzua. Ai nuk është këtu, sepse u ringjall, sikurse kishte thënë: Ejani, shikoni vendin ku ishte shtrirë Zoti. Dhe shkoni shpejt u thoni dishepujve të tij se ai u ringjall prej së vdekurish. Dhe ja, po shkon përpara jush në Galile. Atje do ta shihni. Ja, ju a thash. Dhe ato u larguan me të shpejt nga varri me frikë dhe me gëzim të madh, dhe rendën ta çon lajmin te dishepujt e tij. Dhe ndërsa po shkonin për t'u thonë dishepujve, ja Jezusi u doli përpara dhe tha: Përshëndetje. Por ata u afruan, i rrokën këmbët dhe adhuruan. Atëherë Jezusi u tha atyre: Mos keni frikë. Shkoni të lajmëroni vëllezërit e mi që të shkojnë në Galile, dhe atje do të më shohin. Ndërsa ato po shkonin, ja që disa nga rojet arritën në qytet dhe njoftuan kryepriftërinë për të gjitha ato që kishin ndodhur. Dhe këta u mblodhën me pleqt dhe bën këshillë e vendosën t'u japin ushtarëve mjaft monedha argjendi, duke u thënë atyre: Thoni, dishepujt e tij erdhën natën dhe e vodhën, ndërsa ne po flinim. Dhe në qoftë se kjo i shkon në vesh qeveritarit, ne do ta bindim dhe do të bëjmë që ju të mos keni shqetësim. Dhe ata i morën monedhat e argjendit dhe bën ashtu si i kishin mësuar. Dhe kjo e thonë u prapën ndër judenjt deri ditën e sotme. Pasaj të 11 dishepujt shkuan në Galile, në atë malë që u kishte caktuar Jezusi, dhe kur e pan, e adhuruan, por disa dyshuan. Dhe Jezusi u afrua dhe u foli atyre duke thënë: Mua më është dhënë çdo pushtet në qiell dhe në tokë. Shkoni, pra, dhe bëni dishepuj të gjithë kombet, duke i pagëzuar në emër të Atit të Birit të Frymës së Shenjtë, duke i mësuar të mbajnë të gjitha sa ju kam urdhëruar. Dhe ja, unë jam me ju gjithë ditët deri në mbarim të botës. Amen.